bendrai čia vakarienuolio surengtoriu kažkandį ten štartą buvau pavartojęs, bet pykas, konytis, sakant, mes mėgudžiai taurą komunolį. Jo, jen mėdėlą tiesiog diskutimę kokį. Neki harai. Tačiau pavartojim fjolien ir kažkų zanėt štogą. Man tai pavartoj gana. Tady mi děje Krysuce, dirvara, ten dirvara to zjevě to peniča. Na kornizom bude to rekomunovali, nekvám, če tu mi si nekům ve to mirat za komunální kopr objektiv ve sunanti realizoj, si čan, počan bo kjana trebovati ven zona urbane, zona rurale, pa staj vrije če pa rike, to investime v kapitale pro zdo sektor, da pro tuaj se zdo vet. Želim mi sve, da se mi čele sociale me fejt zvečan për krat dhe komuniteti në nevoj, për krajtja e të rinjve për mes ata bizneseve që ka qenë edhe mërët, për tani është duke respektuar edhe qështja e barazis gjinore. Përshirja e bugjetimit gjinor, që tani më e veçan këtë përniz bugjetore nga ato para prakët, më konkretisht tani ne edhim në mresak të burave dhe grave përfituse ose edhe kontributënëse në për ligastire të ndryshme të komunës. Vrejnë se kohës batë është mëritë të pëthuaj se gjitha kriterjeve të gjithë përshirjes, si barazia gjinore, minoritetet, për shambull socializimi i tyre duke i përshirë në aktivitetet të ndryshme sportive, sociale e të sva tjera. Mua më vjen mirë që drejtoria për mirëqenje sociale e ka si vizion për mirësimin e gjendje sociale, për të gjitha kategoritë për mes partneriteteve serioze që janë përpushtuar në ofrimin e shërbimeve të mira, zhvillim në plani strehimor për komunën tonë. Si rezultat i kësaj, mendoj që është mirë të meret parasysh edhe strehimorja për gratë si viktima dhunës dhe familje, që është rrava voca e cila, si që e dim, është në kuqe jo të mira. Mendoj që është mirë të gjende të ndonjë një formë e për krajës financiare më afatgjate. Drejtoria për kulturin dhe sport, së bashku me atë të arsimit, e cila e ti që ka një marveshje me gizim për karierë, por mendoj se duhet që edhe të kryojnë disa mekanizma për përkrojët të projekteve që kanë për qëllim orientime në karierë për të rinjë, e veçanërisht ata të cilët përfundojnë se në maturën dhe maturën, të ofrojt programe me qëllim të vendisimi të rinjëve rridur me profile deficitare të shkollave profesionale, po ashtu edhe për profilet e arsimit të lartë. Ne shumë flux të matë të rinjëve të orientuar në shkollat të caktuara, për shqetin tonë blenë të efektuat gjimnazë, mjekësia, arsyet, përtuaj që janë të qarta, për të ardhur më shpejt të vendet e punës, pasaj të mësimi ashtë vendit të infermierve, arsyet të tila, po ashtu edhe në fakultet orientimi është kryesisht në 3 apo 4 profile. Të rinjt është mirë që ti vendisojmë me rëndësinë e profesioneve të ndryshme që ofrojnë shkollat profesionale në qytetin tonë. Rrjedhimisht edhe që kemi edhe mungesë të kuadrëve. Do ta kisha këtë një kërkesë për drejtorinë, për të kërkesën edhe për të të anës se mund të bëjë një gjë të tillë. Faleminderit. Faleminderit Flori, po vazhdojna me zonja në region, në ndër po vazhdojnë. Atëre, për me pete diskutimin që para polësja tha, unë kam informacione që shëndra zrejmur e rabatuza, muaj dhe fundit ka marrë shumë atë luta parash, prej disa donacioneve dhe ministris, ato shumë janë shumë atë konsiderushme, krej që ka mundet në ofru këtë vetë komunar, hata duan objekt. Në momentarisht që në financiare kam shumë mirë. Ta edhe që mundër vita me temën, për ndryshe po vazhdoj të kornisa a fatmirës në bugjeshore. Tek korniza a fatmese bugjetore, me di që kjo është përbidruar në pikat të trasha, që nuk ka, që shumë a shumë ka me ndërshumë do shta, ajo që ka përbërej, prej decimit. E kuptuam me kryetari që 1.112.000 janë të drejtoria për bugjetet finansa dhe do të shkojnë si investim kapital. Ju kisha do të kësaj drejtorie që të marë masa dhe të bëjnë një kalim tek për subvencione dhe transfer tek drejtoria në dërket për zyrat për komunitet. Si në kryetare komunitetit për komunitetet, aty janë subvencione vetëm 14.000 euro të zyrat për pakicat.
gjendja e tyre është shumë lëpër të dëshiruar, po mendoj që ata kanë nevojë për një kosto buxhetore pak më të madhe, pak më tepër subvencione. Çka do të bëjnë komitetet joshë, komitetet e shumicës me 14.000 euro brenda një viti. Kërkesat e tyre janë shumë të mëdha. Ne jemi duke i trajtuar problemet e tyre te komiteti kryetar, te komiteti për komunitete. Ju kemi bërë një kërkesë për takim, zyrtar. Ende nuk kemi marrë asnjë lloj përgjigje. Dhe aty ka nevojë shumë për të diskutuar, ata kanë shumë probleme. Dhe po i vërej që zyra që i përfaqëson ata brenda kuvendit komunal ka subvencione vetëm 14.000 euro. Po mendoj që ata ka nevojë pak më tepër me i përkram. Dhe përderisa tek drejtoria për buxhet dhe financa vetëm ishin 1.112.000 euro, do të duhet me shiku një lloj mundësie që dhe atyre me i ndihmu. Çka kanë bërë tjetër? Po nuk jam ekonomiste, me gjitha të bëja sa mundem. Në faqin 24, shërbimet publike dhe infrastruktura ta bila shënon shvillim ekonomik. Këtë nuk e kuptoj. Jam gjutare, nuk jam ekonomiste. Në faqin 24, shërbimet publike dhe infrastruktura ta bila për shënon shvillim ekonomik. Nëse ka dikush përgjigje. Okay, edhe ndoshta e marrim mend që para 2 apo 3 muajsh kanë diskutuar për një fëmijë me nevoja të veçanta dhe kanë kërkuar një përkrah financiare për transportin e tij, që ne me ligj jemi të gatuar ta kryejmë ato si obligim. Drejtori i arsimit ka thënë që nuk ka mundësi prej drejtorisë time ta bëj këtë gjë sepse subvencionet e transfera nuk ka. Atëherë, kjo kërkesë është drejtuar te drejtoria për shëndetësi. Dhe aty më njëherë sa familje paktën ja dhe 130 euro për një vit shkollor për atë fëmijë, për transport. 130 euro është shumë minimale për një vit shkollor, në një kohë që dy herë në javë së paktën familja duhet me shkollë. Dhe nëse drejtoresha përsëri nuk ka subvencione dhe transfera, pyetja që është këta fëmijët me nevoja të veçanta dhe kanë nevojë për transport, ku do t'i sigurojmë këto të ardhurën? Ku do t'i marrim? Po mendoj që duhet me bërë një zgjidhje, ala pa arritur një draft final. Faleminderit. Faleminderit, profesoresh, po kuratorë më. Profesoresh, faleminderit për takim që është e përshtatshme të premte, që është e përshtatshme jo menashme, kur ju t'i bënë vetëm e qesë me prioritete dhe takome. Sa i përket gjendjes të qytetarëve të komunitetit, ju shumicë, në provicë, e di që është gjendje ju e mirë, fatkesisht gjendje është ju e mirë edhe për shumë pjesëtarë të komunitetit shumicë. Mirë po, buxheti kur ndohet, nuk i diskriminon që të mirë dhe janë për komunitetin shumicë e nuk dedikohen për komunitetin ju shumicë. Andaj mjetet, kur po flasëm për mjetet shtesë, po flasëm mbi ato qka e morën komunitetet shumicë. Edhe e tham edhe në fillim edhe besoj që shumica mbi votim edhe përvoj këtu në asamblejet, një pjesë në ekzekutiv, kërdiza bugjetore, kërdiza pak mesme bugjetore, është një plan, është një orientim trevjeqar, nuk specifikohet. Gjatë bugjetëve vjetore, besë që edhe është shumë e mëshme që me morë në konsiderat gjitha propozimet e qëndrushme, mërëma mundësime për aje për financim, edhe me i vendosë në bugjetë. Se i përket rasti konkret që ju po e thoni, une bashkë me drejtorinë me qenjes, do të shikoj mundësin që mi do ndime dhe ma të ipër, e dim që është një ndim simbolike, mirë po realisht është e ka mundur që na mi do në ju e njën e një rast, dikur tjetër e njën e rast tjetër, dikur një rast tjetër, por do të bëjmë përkitje maksimale që për mes drejtorisë për me qenjes sociale, me posë si mundësi që na mi do në dime dhe mi do në përpërojë se përse njërës tja në mujë janë halë. Falemderit. Falemderit, kërëtor, po vazhdojmë të drejtë sa ti kërë ka rrëmë fjallë, më ndenjë me të. Kjo zyra për komunitete që u përmenë, nuk po foli për mjetet, po është në situatë e të shëgumë më të që nuk ka lidi këtë shëqyshte, po për momentin
mendoj që të po të bëni një reorganizim natyre në përfaqësi. Sepse kemi komunitete të përfaqësuara e që nuk jetojnë komunën tonë, ndërsa pjesa tjetër e komuniteteve po nuk përfaqësohen natyre. Kështu që brenda kompetenca, nuk e di, ta shqyshmë në Evropë, po brenda kompetenca që po një reorganizim brenda drejtorisë apo zyre të komunitetet në mënyrë që të qipa komunitetet tjetë përfaqësuara. Me shumë drejtë zotin Bujka, shumë pajtohëna me të që për thoni, gjendja është e që është, por nuk përnojmë në taj. Na për nishëm për këtë që do të me regullu, ko numër të saptuar të komuniteteve në komunën e Mitrovicës që s'jam pjesë e zyrës e s'jam përfaqësuar. Dhe nëse morëm edhe si numër e tyne, janë komunitete me numër matë madhë, qytetarëve që s'janë përkatu në në kësoj zyre. Ne dim që nuk mund me nërru numre të përshurve të talin në në komunës Mitrovicës si organizatë politore, por në strukturë do të shikojmë mësin që disa pozita ku nuk e damtojnë funksionalitetin e cilës do drejtori apo pjesë me rrit numre të zyre e komuniteteve dhe me adho mësin që tjetë përpasu e komunitetet cilat apo adhesh nuk janë pjesë e zyrës dhe nuk janë të përkashim. Tu që shumë jam dhe akord dhe besoj që kena me trajtu me kujdes edhe shpejt kena me dojnë me një rezultat të kërë. Përndirë shumë. Di që dojnë e jashtë të po një kushtë? Përndirë, të në e për. Për shëndetje për gjëtë, dhe shtë të parë në dërgjë, ka të në kërgjize në pak mes në bëgjëtore, me sasisht në faqën 14, ku decitivisht shkruin se me qarkurën bugjetore 2023, Ministria të nga më rëshuar me Ministria të nga të vëtër, që është zvoguar në mërë i stafu të lëjuar në shumë komunë, është gjara për sekuansi. Dhe ne kemi pas fatin të për që të largohen, këtu për shumë me këtë problem, komuna me Mitrovicës të nëmëtohet për 144 nëmër stafë dhe për një asimi. Mirë po aje që ka mërëpë në sy, është që të të cëtivisht për shkumë kështot. Kemi bërë zvoglimin e numrit të stafit në arsimin fillon për 120 pozita dhe në arsimin për 24 pozita. Kemi bërë. Kjo nuk e djashtë shim, apo ka ndohë kështot. Në anën tjetër, në mesa kam informata, është një zotim prej Ministrisë të arsimit, me recitivisht të kompani një optim prej ministeshës, ku potencial se dikon rrët 2.000 simulans do të rrëpja formuli në raport. Mirë po, zotimi sajma është se asë njerën në do tjetë papu. Kjo është e mirë. I për në aspektin tjetë po është, të kemë këtë faqë dhe mund është do të zyrtarë është faqë në një të Dërsa këtu, po më interesant qështja se a e ndarguar këta se në vëndës, sepse këtu për shumë kemi bërë largimin e tyre, dhe cëti veshtuar. Kemi bërë po të zvobimin e numit të stafit në arsimin e pilot, për 120 pozita dhe në arsimin e mesin për 24 pozita. Po bëse që kështë qatë, për në vëndës. Përndere, të nga për ato. Kështë një plan, është një dokument që është një plan i bekim. Do të thotë zvoglimi s'ka do, se zvoglimi nuk ka nevojë me ndodhë në edhe supozimin e zgjidhjes më të keqe për këtë punë. Në ardhe të shkurtimi këtyre në pozita, po në kumë po që ka dhe kërata në bisede kanë fotë për një loj harmonizimi këtyre në pozita. Qërë do të harmonizohen, vetëm e po qërë do të trajtohet në proces. Nuk më esën me para gjyku që li do tjetë finale a kësoj pune. Po, sa më mbrej, ka vullnet politik, me u mirë me këtë pun, edhe uroj, edhe besoj, du me besu që ka më pas një zgjidhje adekuate për këtë problem. Për nëse aktualisht, do të të planifikim, du një përmbajt aso që ka të kërton ata. Ata të kërton i ki 144 pozita ma pak. Por në realitet, kjo s'ka ndohë dhe nuk më vojme ndohë dhe në një janar 2023.
nëse kaq edhe duhet me pas shatorin e dytash në rrugë buxhetore, ku specifikohen edhe më tepër të Ministrisë Finansave, ne do të shumë se atë do të ketë reflektim këtë punë edhe atë do të ketë mundësime në ndryshu tjetë. Për ndryshe, nëse realisht mbetet aktualisht që kanë dërgu që aktorën budgetuar në gjithë Kosovë, janë dukur në vetë vitre mjë në qimë pozita. Vitre mjë në qimë pozita që nëse morën në numëri mesatarë të personelit asë i morë të angazhum, në gjithë Kosovë një bjerë shumë në bjithë në bjithë ashtë shkurë. Përdoj, kjo është vishë në nivel draftit, në nivel planit, dhe këtë pjesën të njënaj, dhe me përru, edhe i përru bashkë me nivellin qëndrojë, që me adresu këtë punë të mësën. Unë e tash, ma heret të së dume edhe me disa me pasus, të disa shohër, është për neve si më të vizë, është për la të lapshtirë në borë me rezimit, është kamo kur në një shkollë fillohet, kanë kemë gjakë në zonësë. Dhe gjakështë. Po, do të me pasë si do të rajtë ofë të si proces. Se përveç që në si të mos shkollimi të rjumër është dhe të rrëmë të rrëmë të rrëmë të rrëmë të rrëmë. Po, jam i bindu që kërëm e por një zidje që kërëm qenë sakë. Edhe ashtë është. Edhe me një vetin që ndorë, se nuk bërësaj. Nuk mundet kërkosh më bindë që nivellit që ndohet nuk ka shqenësime për kjo shpindane në to shqenësime. Për mi të rritë janë shqenësime për ata kuj neve më të po ata kanë shqenësime dhe pesoj që do tjetë një opcioni arsyeshëm dhe i premushu. Dhe pa më ndetë që e kërëjnë pare që në nësë në dokument në dhëtë në këtë që janë bërë në në shkullësimi në nisë me në planifikim, jo, planifikim, ne jemi detyru me reflektu. Në planifikim jemi detyru me reflektu edhe me reflektu ku fejtë, në atë që nga spajtuam, po ne vëdhesh me reflektu edhe me respektu një dokumentat që është detyrus për një. Nëse ndryshon dokumenti, ne e ndryshon gjatë procesit të hardimit budgetit. Nëse së ndryshon, sa dhe që është të dhejmë shumë, për momentin është kështu. Fajnderet, kretarë, po në atë të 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 Unë jam përështohë për dhiri të tabela nëmër 3 të kanekse, më të të referonë të dhejtërinë sasimit, të plasim në ndërru të kërëtor për një nëmër, që është rekomandu nga Ministria për një një nga të dhejtër për nëmës dhe në dhejtërinë sasimit. Unë të planifikime, jam të hovës me një nëmër më të madhë se një nga të dhejtër. Ta shmonë, që përse shohëm, gjatë vitet 2022, ne nëmërin total Asotin, në drejtorin arsime të kemi 1283. Tek planifikime, kemi hosë me SBE dhe 1094 punënësve. Ta shmo neve në përnader para vetët 144 vetë, po përnader 189 punënës më pak në drejtorin arsime. Ate anekse e kampionë. Edhe jam kërështohë që di, kënë numër për 139 vetëve, a hynë edhe pjesët cilët ka me dojë punënësit në pension, edhe kjo pjesa i bashkan gjithet për 144 vetëve tjerë, apo ku, edhe ku drejtohet kjo numër për 139 vetëve. Andeja, së pesoj që t'jash i kjo. Apo në është arë vetëm nga vim të mikë. Andeja. Sko po që e me? Sko po që e Faleminderit për drejtorin. Po na pro. Për shërbimin e drejtoria e arsimit, e saluta me mojt men, a rukë të ta se përdo në kushti punit për deshë më shkodë. Në një mendimit, jo që ka deshë më shkodë, o deshë më shkodë, kështë më atë, para një vitë, e se që se verën parasysh, por të ahumër për shkak në vitë dhe që dronë, Në të të kutimën, që kanë dëgjova që i tash vitë të rritë e ka vitë dhe të me dojë. Asit në puna, që se të më ndonë të gjuhë shqipe, e me dhonë të je i vijet e le këtë të bilogjitë dhe të më të pranu tash. Vonë, më vjesën në asim,
brada që nga viti ka qenë shumë i madhë. Dhe disa donë, ca krimen, donë të kuj se kanë humën nga 4-3 mujë pa mësë në asë. Të kërë për shkak në ngeses e konkursi që së është me kohë. E dyta, në karkimi e drejtoresh të qagjus të që kosh dhe pash informacionet të sa ka prej drejtore shkohëve. Që asë konkursi dhe të kalume, ka ndohë që për një pozit, jem punësu nga dypë se ndonës me nga vetëve. Pra, po ka shumë të përnumë vetë në mësim nëndës, i ka marrë vetë orjërës, vetë orjërës dhe më primë të unë me një vetëve. Pra, kom, din nga të kesë mësim nëndës dhe atë në këtë push, që ose vjetë i të kjo pozita, po më shkëtu vend të punës për shmirë, me një përgjësi për gjithë drejtore dhe me po se cilat gjami gjemë bim nga punë, me nga dypë për një dypë se nëndës për një nëndës. Ja ka ndohë, dhe mua nuk është bërë, parashikimi mirë, ka ndohë, patë keqë, ka ndohë, që shumë si më thotë që ka në qenë mrenda për tjetë në simorë, vend që mu zavënsu, dhe mi pësu norma të minim cilëndon dhe që ka në pasë por pak, për shtopë konkurs, për nuk pranëm cilëndon si rritë dhe cilëndon si rritë dhe që ka qenë atë ka vetë me nërmë që për të sume. Pra, në qëtë që të aspekt në duhet me hulumtu dhe me qenën mundësi që me zvoglu këtë rritje në qëtë se fje deri të për numër për të reagumë cilëndon dhe mund nërë dhe të kemë mundësi që këtë numër të zvoglujnë në gjenë në minimum që mos të reagumë një që dhe Panderet Pro, disa vishtën veqashtjeve për besoj që dhe të raporti arsimin më në me të diskutu, sa e për të ketë kovit, ur në, zëtë Rebego. Shëndet e vërëcë. Pes dhe shta më ndërliu të ajo që atë kretari, dhe për të citu dhe postim të ministrës të arsimin, që ka bërë, përveç në postë që informatë të ashtë në studiële, në 25 maja ka bërë, po të kështë të më shumë se 2.000 mësimë në nësë kanë vërmendin dhe kujdesin e qeverisë. Po taj. Në është planifikuar bëgjeti që zvoglimi në rrëve të nëzënsve të mos të reflektoj me hupje në vendëve të punës të përmësuesit. Rekuanifikimi i mësimë në nëzve, reorganizimi i shkolla dhe politika të reja të planifikuara të të mundësoj rruajtje në vendëve të punës ashtu se është rruajtje, ashtu se në rruajtje në bëgjeti. Që është postimi i ministreshës, po nërbana që... Panderet shumë, postimi të ka është interesant, dhe që matematikesh në mund një umre e mëruj budgetet dhe që vjesë. Jo, nuk të rrilë se nuk është në se në në postimi. Postimi është të rrilë. Postimi është politikë, këtë okej. Ministrat janë kurse politike dhe kanë dhe të përshkend vërët punës, po proceduralisht me u regullu kjo, do të dhe njerë më tjetë komisioni i grontëve, edhe me vendus komisioni i grontëve, që mos me undërlio, se praktikisht, teoretikisht, mund tjetë, praktikisht nuk funksionën, ndërlidhja e nullit të nëzënsve me nullit e personelit arsimon. E thamë dhe maherë. Prandaj, nuk është kjo punë që bëhet për një vetë. Kjo du të bëhet proces. Dhe besoj që e një vetë që bëhet, po edhe do t'jemi shumë kooperativ, edhe shumë argumentus që kjo mos me ndonë. Mos t'kemë me të vërtet pozitat të për, se nga kur edhe budgetin pa nevoj, po rrënisht mos t'i daftojnë në zansit edhe njerës korekoni kontrol të lehtë në punës, do të me dhjit që është të aspekti një duaj që do të me e punë. Po postimi së në kërën punë. Dhe kërën postimi së ka, po a më shëmë dhe vimë dhe po dhe. Pandere të vetë atë, o në. A fe për shëndit i kretar, nuk kretar, të dashme të këtët dhe asambleist. Une e kom një kërkes edhe një pyetje, fillim e është po vazhdoj me pyetje. Këtë pyetje kam adresu të drejtoria e shëndetsis edhe në Komitetin për Politikë dhe Financa. Ka të bëj me tabelën nr. 24,
tek kategoria modela dhe shërbime, ku për vitin 2023, si pas këti dokumenti, planifikohet që në drejtorin për shëndetësi, në administratën e shëndetësis, të jenë 200.000 euro. Një përsisht, krahasoj, do t'jenë edhe 389.000 euro në qërë më fa. Desha të pyes drejtoren se çka ka planifikuar me këto mjete tek malla dhe shërbime, duke e di që drejtoria për shëndetësi ose administrata e kësaj drejtorie nuk është shumë e madhe. A do të orientohen këto mjete në qërë më fa, në që nëso jam e vedishme që është mjaftë e nevojshme, si dhe kërkesa është tek kategoria e subvencioneve dhe transfereve, ku në të mësi kë dokument thot se do të ketë 1.227.000 euro në këtë kategorisë e subvencioneve dhe transferet, ndërsa për drejtorin për shëndetësi ndoa vetëm 60.000 euro. Në pas disa tabelave të cilat janë postuar së fundi në një komunikat tek komunikata do të të zyre informimet, aty thot se rreth 36.000 euro kanë shkuar për muaj, a janë të mjaftueshme 60.000 euro për vitin 2023? Apo është nevojshme që të rritët shumë atë kategoria subvencionet dhe transferet? Pa ndere, të nështë dhe do. Pa ndere të Zonja Baroni. Nëse për që punë, po klasë e shumë dhe të vëzë të vëzë. Po, nëse shikojmë vitin 2024, edhe shikojmë komplet edhe të qendra kryesore mjekësisë familjare, edhe të drejtorie shëndetësisë, dhe që do të thotë kemi 516.000 për 2024 të qendra kryesore mjekësisë familjare, që është një rritje në raport me vitin 2023. Dhe kemi një zvoglim të drejtoria shëndetësisë për shkak se kopjosën të mollat dhe shërbimet, kryesisht ka kjo të bajë me material shpenzues që përdoret mbrapa sistemit shëndetësisë edhe për bark. Këto janë pozicionet dhe dallimi është se kush i menaxhon këto, apo do me i menaxhu drejtoria, apo do me i menaxhu qendra kryesore mjekësisë familjare dhe prapë se prapë efekti përfundimtar është i njëjtë. Është i njëjtë. Ndërsa, se përket shumave të vendosur ato ju e dini, se keni qenë pjesë e ekzekutivit, kur të fillon në do buxheti, nga në drejtorive pak qa që i ka projektet ma përgatitme, e bindë dhe drejtorën e komunës pak ma shumë e projektet e veta, me qëndushmerin e tyne, me arsushmerin e tyne, atërë drejtorën pajtuat që me proceduru, kur vend një buxhet a ma shumë për shëndetësi, a për arsim, a për mirëqenje, mora që shkanë me i arsitu, që në strukturë të kornizës jonë të mrena kategorisë. Po mrena kategorisë njëtë mund këtë në vizje prej një drejtorinë në drejtorinë tjetë. Do të thotë që nuk ka mundësi që gjatë të përgatitit budgetit mësë me rritë budgetit për shëndetësi, po të të mësë vëllu të i Andaj, është proces edhe besoj që kur vjen si propozim si draft buxhet do të jetë më shumë më i specifik. Faleminderit vetë. Po më duket që diskutimet veç për fundu më sa i përket së saj qështje. Në sena të akartë, po vazhdoj me mira tem për një dhës apartment me bugjetore komunale për vitin 2023-2025. Për shpërnu, dokumente sigurisht nuk janë përfshi kontratat të cilat janë realizuar për mes konkursit gjatë periudës shkurt qërëshorë.
Andaj kemi një diferencë këtu te lumbra. Faleminderit shumë. Atëherë po vazhdojmë me miratën. Kush është të miratuat për një zafat mesme buxhetore komunale 2023-2025? Kush është për? Konstatoj që me vot unanime është miratuat dhe për një zafat mesme buxhetore. Atëherë po vazhdojmë me pikën e 4 brendit ditës. Propozojmë vendim për bartjen e qirave vetanake të komunës të Mitrovicës të jugut pjesa e mbetur. Po vazhdojmë diskutim pikës 4 brendit ditës, nëse ka dikush diçka për diskutim. Nëse jo, atëherë po vazhdojmë me miratën dhe të propozojmë vendimin për bartjen e qirave vetanake të komunës të Mitrovicës së jugut pjesa e mbetur. Kush është për? Me votë unanime është miratë vullë e propozojmë vendime. Po vazhdojmë me pikën e 5 trendit ditës, propozojmë vendim për aprovim të transferit. Edhe pikën fjallë, kemi diskutu paka shumë Komitet për politike dhe financa, nëse pa të kërë të shka për të shkëte, në me vajtë. Unë në të të mujka, në Propozimi për shtëpinë e kashkatorëve. E di që është një premtimi jo të i ka hershëm, se i kipo që amë në të mështu të nështë i kipu e të apire, të prej për një njështë e të atë pjesë të tjetë. Por, ka dhe mështë që, no, e kuptaj kujdesin tëmë, dhe dhe sa prej që i kërheshë. Mirë po, ta shdojët me një kusht që me të të taj objekt, më konë objekt të shtëpije ka shkatorëve dhe gjatë kohës mos me ndrujt destinacionë. Se të shumë në për gjatë, interesant dhe mund të konskitu se për me ndru të pakës destinit. Në orën tjetër, kjo i qelë rrugë dhe do mandej shosotave tjera me kërku ndime o objekte prej komunës për dëshmi objekte dhe tjera. Për shambull, ta shkajte këto në regu do me posku i des me gjithë mjete shosota e shurë me mendëve, eksiston një objekt, jeton dhe për një objekt ku ulmi është përgja i jo përgja për gotin, të talisht i të ndurë, pi e allë me gjithë jetë të kohë, në të meqë me të mu, për të kjesë është mu marë për asyshë dhe me mund të regullë që me kontu një parë të kujdesi, e kërën daj të shtëshota dhe tjera. Për to, pajisja e motorikë për pastimin që qërë dhe e 40.000 euro. Shumë rejtë. A e dina për shfar pajisje po folim, e dhe në momente kër e marim për pajisje, a i në të tiku që e kina të gjithë problemin e liqeni. Se rënovimi i objektit në dy men, objektit komunës, jo në dy pozicione. Njën është 5.000 euro, ka dhe njën është 31.000 euro. Të dy e të 36.000 euro. Dhe që shaposhë ose dhe di qëka të nga me renovu. Unë di qëka pa nevoj, a jënë edhe që ato të panapome. Ndërtime dhe parimi i rrugë e të nëtuarë në qëtër në 10.000 euro. Me e rështë, se po duha mune të asme vitrojnë në apotik të skanë, me di qëta të nga në komës për 20.000 euro, me të një rrugë nuk dohe. Po, në shkër mi po për një apë, në të rrugë. Në asë osë, unë nuk e pomoha. Për dyshë, Kërëtore është borët e ekzekutive, të jam. Kërëtore borët e komunës, e qëtëtore, po janë menagjim juve, nuk po shohë që ka nëj të doshë, nëj problematikë. Normal, kush është nërdorë, i hanë nërdorë. Për në të rëzëtë në më të në agredorë. Jo, pa
pandezur të mund qartë, dhe tërë se ku këtë shpisë për shkatorë, jo e ditën që është shumë interesant. Destinacioni nësë një moment. Nuk duhet me ndryshu. Pse shpijë për shkatorë? Për shkak se e kanë dhonë një premtim, një zotim, që do të kujdesën për liqikës. Edhe dhe qëta që kanë dëshmu se kanë bu për pike maksimale edhe me sijëm edhe me rritë në shpeshve në e liqin edhe me organizu gora në këtë shkatuare sportit. Aktualisht që është në bitë, nuk bërë në bitë, edhe e duke të këmë bërë. Kje që kësojnë është që shmimet e di që e në bitë edhe mjetët cilat kanë qenë të aplikume në budgetin fillestar, jenë të ngushë pa mjaftushme edhe përsa të vjetë s'ka për të uka është. Edhe vërdesh me rritë shumë. Të qështja që u përmanë në 20 mesh, është në 20 mesh që është morë për me ushtu të projekte tjera për shkak se ka të pru. Është lirë kontrata, kanë qenë planifikume, kanë konkuru me një vlerë ma të tërë kontratës edhe jenë redestinu që të kërë. Edhe qështja të është të trotuarët, po dhe njëtë vetërim ka ndodhë, edhe patëm të renovimi i objektit komunës, realisht në e di që sidomos koti i parë, apo më të koti i përblesës, ku janë edhe mësyrë të atimin të kohën, ku është sola, ku rëzime dhe shumë sa në tjera, ka nevojt për një investet. Me të boni një regulim i parë i parë, të objektit komunës, nëse dalim mjetët për ma shumë, po besoj që njerëzve që punojnë në njëso tyre pa kushte, pa drejtën korrekte punës, zëtë me kujdu në ambjent, sepse ata ka një pjesë e matë mëllë tjetës në tuar ambjent dhe besoj që gjithimi për ta. Dhe në normalja që me këtë redestinim ne mundësum që njëso projekte të najitë. Jo, dhe në qërti, si e thëme shumë drejtë të zullim, kam faqë sa të dhe shakaj e përta. Shpia shumë me me dhe sërë këpër të jam dremtimin që në budgetin e vitit tatë shumë do tjetë objekt i cilë do tjetë i planifikum për përta. Edhe jo, edhe mënë dhe shumë primime kemi po gjendjen, janë kategori që kanë një vojtë për krajit, është objekt i vjetër, nuk i plecën kushtë, edhe ka me qenë pjesë e budgetit për vitin 2023. Pandjeve, kërëtarë në të kundë gjumë? Shëndetë në erë, me shenë se kemi dokument paravit që në nëjë është shumë vizbrast për nga ona në cilë në e njësirë. Është doshtë me posë një arsyshmeri përse cilë një projekt, pëse po e kënë njëtët dhe pëse po deleguën në projekt në njëtët. E por artinës, e këmë të cekë edhe në këpër fjërë lidur në animje, në kam tonë që kushtën të ikonishin e 50 njëve tash e reja që përkëndojnë me vlejë. Unë vetë dhe përës edhe sëtë. Ku është armija e cila është vlerë në mandatë në kaluar që është do në shpëtëzim për një vetë dhe zhënësë, prejpësa në të vitë që shtirë. Edhe a është ty në dispozicion komunës prafë, nësa kujtoj ka përfundu kontrata në visualë. A i është vëzhdu nëse kur në atragën e detalë. Për shakë të që këtë e në do të rëtëm në këtë. Dhe në thonë që është mjerë një projekt i administratës nuk e ka leju ashe i ja. Rekomendim për hera o tjera, para se të shtim projekte, ma mjë t'i pysim, a në leju e diska e t'i të bono të ajo. Pajnderë të shumë. Pajnderë të të më të leju pajtë, në akë të tonë. Këtë ashe i ja e ka fort ka bim ashe i ja. E ka më shumë se ka bim. Bashkë, lidhje, nuk ka më ato që ka thonë. Edhe është more që ka thonë. Ose dhëtë me t'i ofru kushte, edhe me t'a ofru së grevin, ose dhëtë me t'ju me bërë. Oshtë more ja zotit, nesh 2022, me udhëhet që kontabiliteti komunës me eksem. Ti me pytë fornitorin që kam bërëshon për me barazu kartela. A shuja, ose dhëtë me t'ofru, e ju me t'lajt, e ju mësë më morë me kërgjo, ose mësë me pëngu. Oshtë edhe një kompani me vogërë, private sërdi ka sotë dhera,
edhe programet më të avancuara të kontabilitetit. Ndërsa komuna, disa kanë, se mire kanë që i kanë marë. Po në kanë dashur një pyetje me shumë rregull. Ose do të më të ofru, ose do të më të leju. Jo, asë mos më të ofru kur gjo, asë mos më të leju kur gjo. Pra daj, keq kanë bërë, keq e kanë. Te çështja e njës, unë nuk jam ekspert, në shtë apërkohë, njës e kërën ekspert, po dhe që qaj i mjetë, nuk është në kapacitetet mjaftë të ushme për me më bojt liqenë. Po është bëhë problematike me më bojt e liqenit, për shkak se po dalë në orë. Dhe unë jam i bindu që është në aset i komunës, Mitrovicës, që na do të me investu një arrit vlerë në tjasetit, që rrallisht po vinë edhe prionëve tjera, prishtitën tjera në Mitrovicë, edhe me rritë me bojtën, me rritë edhe gjendrimin edhe gjitha qka në vujtën për rrëth liqinë. Rëndaj, është vendosë një shumë, nuk ka qenë e mjaftushme, është rritë shuma, me këto për rritë shuma, unë nuk moj me paradjuku. Ta është dikun është e nërë të dishka njerë, shumë e kënë pjekun. Nuk e dija ka me ofertu në shë, apo s'ka me ofertu, nuk moj me paradjuku, me shumë që ka qenë s'ka ofertu, kërë është ka posë të vjeta, dhe ta është me tjetë shumë do të me po, se ju e dhe këri qenë pjesë e të rëndive, ligjet jam do të, po do të me qenë vlerën atje, kur me shërë vlerën, a i po ofertarë, se s'ka ofertarë. Unë në rëjë që të këtë ofertu së të fleshëm, të atë një pajisje e cila është adekuate, edhe është e mjaftueshme dhe nevojshme për me e mirëbojt, me mirëbojt i qimë. Të qështja e statusit të mirëtet për mirëbojtje dhe liqenit që është aktualisht, unë e prita me fokë të drejtuar në emergjensave, po e ka një rast familjarë të se liqenit një tu, edhe përse që në lidhe në rogës dhe pasaktis javë jetu të qiqe konkrete që mos ti me do të qiqe të papjohë. Faleminderit, kryetor. Orna, orna. Kryetor, përbesej jem të apërt që kry materiat është i martë në kuptimin e asaj që tash në përbet. Dhe në dhëmë, asë njëri për asamblista nuk e din arsyën e anulimit nga shi. Kishë bashkë në posa si dokument është. Po ju, përshën dokument si në kua shëhia, apo së më shëhijin e që ati prejit. Përse ta të është përdem, pak e që përdem, që i shdo është me pas arsujtime pëse së përgohet që kërë, pëse përdem në po që kërë. Përse cëllë i prej, pëse po heket, dhe pëse po shkullet, i shdo është me pas në arsujtime që të përgohet. Në që të përgohet. Pajnë dhe zë të rëmë të ljubaj, po ka vete që kë Në të kapor dëshirë që në tjerë që në tonë, që jo në tjej me të lungë, në të kujë prava në dhejë, në qëtë një familjo kapor dëshirë që të dhile në dhjë në rrugë. Qështë rruga ka tjerë të familje dhe kurti, ma staj për shumë të koronet, dhe ishë në dërtu një a 4-5 milja, dhe ishë në bo një parë, 6 milje, 6 milje që në rrugë lungë, dhe të mbana e a rrugë mund pa po bërshqipe që pati në njerëve që kam posë në mërë, me rrugë që të punë, Në e një dojnë limë dhe një qatë rrëmë një avrë rrëmë. Unë e s'ko të në gajnë, po më tëmë, po më të më të ata për. Ishtë në gajnë. Pajnë dhe e retro. A të të përshë tjetër për diskutem? Para më nojnë për të përshë. Nëse jo po vazhdojmë me miratën e pikës.
Kush është të miratuat për këtë vendime për aprovim të transferet? Kush është për? Konstatoj që me votë unanime është miratuar dhe këtë propozim vendim. Po kalojmë te pika e 6 e rendit ditës, kërkesë për mbështetje financiare për OJS-n shoqatës së grave të Mitrovicës për të drejtat e njerëzimit. Po i diskutojmë tri pikat bashkësht, ndërsa për votim shkojmë të cilën veç e veç, e kemi diskutuar dhe në Komitet për Politike dhe Financa, janë tri kërkesa që janë pranuar në zyrën e kuvendit, edhe i kemi pru për shqyrtim në seancën e kuvendit, pasi që jemi ne ata që duhet me vendus për kërkesa që na vinë në zyrën e kuvendit. Kemi kërku ndërtim nga drejtëri për kohëse se a janë përfituese ose a kome pas sirje të ati loje gjatë këti vite, që mësme i subvencionu të herë njëtat organizata nga njëtë institucion. Përgjigjet i kena marë, Drejtëria për Kulturë një shpart ka të regu që të tri këto organizata kanë apliku për subvencione. Njëra për tërë është përfituese në Drejtërinë për Kulturë një shpart. Drejtëria administratës Dyra për barazi gjenure ka të regu se së shpejtët të të vërtirja për subvencionim të njënës për kategorive që këto kërkesa i që i kemi këtë, pra njënës për këtën për kategorive këmë hapë tirja për to, edhe nuk mundë me para gjyku se apo me qenë përfitu se ajo, po i unë është që me vërtirje që gjitha organizatat ju qeveritare të bëhen të aplikojnë, të shkojnë në aplikem, pra me procedura e jo të jenë përfitus direkt në ndë një mënyrë ose tjetër. Këtu e në atë cilat i këna diskutu në komitet, përgjitje të këna marë gjithë më shkare shpër i drejtërive, vendime prapë se prapë është i uni, për diskutim i hapi trija, e pas taj mundë në shkollë për mirate. Për në shkëqenë, ndëj, zëtë më të. Falinderit për sluse. Ne nuk kemi kondër në spërdoj se të dhe mirë, por ne mendoj që kolores, do në migrederës të ndohë dhe procedurat e financimit të objekte e qëve, punini ne i kësaj regulure për të aftën migrederës të ndohë dhe procedurat të mërgore të financimit të objekte të organizat të vjeshtë e pare, me që dhe vendus të një sistemi transparent dhe logarizanës të financimit fondi publike. Programeve dhe projekte të e qëve, të jenë të interes publik të rëvindës të të Dhe të organizohet procesurë që të që mërësë të të një dispozitat e kësaj regulore. Dhe të ashtu në emi të mëjë, kësaj regulore, që të përën që gjëndë dhe qëtë e finansore, të shkollët në direkutinike, të të publikohet në rëpoqën e qëtës finansore. Andaj, une, për në rinë anës një gjatë qartë, të të vëjtë njëreve që është të përën që tjere publike, që kanë bëjnë në pushën të imit të të për përfrajën e programeve, apo aktivitetet të tyre të pas aktivitetet të programeve në apo interesurë. Që që, si që në statë, ne jemi për mishë programeve që të në të në rëgjumë. Si u kështë. Pa në tjere, së të Ibrahime, o në të të më të në. Pa në tjere, përësuse. Pa, të ashtë ne i njërën të tri, shoqatër, bashkë të tyre, edhe me qenë u borë nga populizmi, i shkonë mirë, në mi përkrav, në dhe ju e më nga ku ka pakës, që që nga keni nga ku ma përkora. Mirë po... Mirë po tash, do të gramë të vini kërë natinë kërë gjëtë modës. Në para të vjohë që nga qëtu raportin auditorit dhe njëtë të gjithë nga auditorit ka qëtë të kuvendit ka ndon mjetë të organizatë në tjo qëvejtare. Kështu që u përvejtje në këtëra, edhe me ndenamë në grupi nuk mundë në përgju, dhe shka që di që në ka orë para të johën në këndërstim me ligje. I kurajë në për e me organizatë në tjo qëvejtare, se jam kejtë pas qëtëtare, po në veprojnë, di që veprojnë, edhe di që punojnë, mu drejtu të drejtoria e administratës, të rektoria kulturës të rinjë të sportës, dhe në tiret që banë, në marë mjetët.
të ke fundit, na nuk mune me dhe me vendos, po dit, a kam pru, na i raport financiar për mjetët që i kam përkitu ma për parë. E që na jetë të këndi parë, te preron për neve po, po pas informata të te, dhe në qytë mënyrë, dhe të tishme me shkje ligjën e parë. Falënderit zotrin Mujka. Është e vërtetë që skalim më ne kanë apo po. Kanë apo shkelje. Do të shojmë të më pomë shkelje. A të ardhi vështirë o në të drejtëgo? Kjo organizata dhe kërëm për kontributin kontributi grave në proceset dhe në mase. Ne e kritik për sekretarinë në komendit, për shkak se këta kjo zolja, kjo ka adresuar, onë e konsideraj që është adresim shumë i keqë, të përshamu që ka shku Skenderaj qytetit, vështrej pozitër, Skenderaj Sërbic, se termi Sërbic nuk është më zërtare, por të është një bjaterie e krejtje, a kështë dhe që ka sinë aty, po me përpilu, Mirë, NATO së të milejua, ata mune, për nasë të milejua. Së është të të ofendus për neve, s'ho së sërbitë. Kjo është, edhe historikë të historiku, nuk është që këllë diska në aktivitet të jo parë organizatë, të jetë kështë që të po raporte me filon organizatë, të që kaxë. Pandere, zë të se kërë. Atëherë po vazhdojmë. Po më vjen mirë që po mirë kuptohem. Dikush tjetër për diskutim? Nëse jo, peqesëm bëtoni me. Ma të vëdimin duhet me tregu që për një me nuk jena përmi përkra organizatat që da të qopshën ato, po jena për me shku me procedura të regullta që pare duhet me një punë në vëdhëm. Parse vëdhëm vëdhëm. Unë me të që njerë duhet të apërdojmi që t'i shka, parse vjen seonsa, seonsa mu s'me sfidu, asa sërbiste mu s'me sfidu, po me u fitu që nëse diçka s'është në regull, në raport me procedurë, në raport me ligje, një këthy përgjigja kërkusit, edhe me sharuën që qyke pun duhet kanalizuar në harmonim me ligjin në procedurë. Se tash djerë këtu në mlidhet asamblejës, asambleja mërë vendim, edhe thot asambleja së në përkrojë, nuk është në pytje të vëllënit i politik, se asambleja po vëllënit i politik me i përgohë shumë institucionë, po problemi është që do të me u vendosë mëna patrotet në legjohet. Prandaj ju kësha ljudë që pasë përpjesën e kuvendit, se përpjesën e ekzekutivit do të me mojë përgjësi, në mësë me sirë kuvendit, po kuvend, në ledhë kuvendit, mësë me orë në shka, nëse nuk është në harmoni me procedurën edhe me ligjit në poqirë me rrëdhë në poqirë. Po besoj që këna me vendos një praktikë për ta në që nuk besoj që në shetë më para këtën dhe pëzitave. Unë në zëtë u ikonë edhe po vazhdoj në vëtëm. Falënderit, Suze. Pisë deshta një të ndim me pojoqët sportive. Vitin e fundit, dhe me thonë para zirive, jenë konë një me ori vendime shtila që kemi morë kuvenë. Kanë prove vendime të ndihmojmë këti klubi, ati klubi, ati klubi. Dikush për përfitim votash, dikush për mendimon i klubi, a kanë vazhdu që të pagesa, dhe më thonë vitit fundit, a janë pagu, apo është e njejta që është të cikur kjo me
shoqatat tjera. Kështu që nëse është e njëjta, sen për ku kishme qenë mirë dhe ato vendime mua në lu. Mos me mbet të tjera. Faleminderit. Faleminderit zotri Ujkone, atëherë po vazhdojmë. Me pikën e 6. Kërkesa e parë, kërkesë për mbështetje financiare për UEQ-n shoqatës së grave të Mitrovicës për të drejtat e njerëzit. Kush është për që kjo kërkesë të mbështete? Kena tjetër në njërë. Kërësuse, kishme që një mësë në asfitu, para kamerën me këtë qështje, e mirë dhe dhe për qëtë arve, propozimi hem është që mësë me në asfitu, hajë për kërëhëm, asë i për kërëhëm, kërë për dhja që është kire të gjurë, e mirë dhe vendim të tri janë, tri kërkesat edhe, pashdojmë kështë. A bërë një propozemi unë, nuk është asë një prej asamblejezve që mos me i përkron. Nuk jena kunde arsyshmeris se tyne kërkesat. Mi po, unë përbesoj që këto kërkesa mund të adresohen, mund të plëpsohen, tu i respektu procedurat ligjore duke ju drejtu drejtorive për kodëse që kanë budget prame të vetës dhe nëse ko budget mjaftushëm, kjo qështje të regulohet në procedurë. Të regulohet në procedurë, qysh e tërkon procedura, ligje edhe regulohet. Do thëtë, asambleja nuk po vendosë kondër, nuk po vendosë kondër, po asambleja po propozon që kërkesa të drejtohen në rrugë ligjore dhe kënë përgjigje mëna mundësive reale për financim duke i respektu procedurat edhe ligjet të qikë. Unë nuk besoj që asambleja është kondër, po edhe nëse voton asambleja, për probleme e se qysh me zbatu vendimet, se dhe të shkonë që të vendim në ministrim e administrimit për shtetit lokal, aja ta shpollë si vendim paleshëm për shkak se është në kundërshtim me procedurën. Prandaj, jam i mendimit që do thotë të informohen parashtruesit e kërkesave, të këshillohen që kërkesat e tyre të drejtojnë në drejtori përkohëse duke i respektuar procedurat dhe ligjet në kuqe. Gjeva kërku pjallë, në mande shkota. Falënderit Kryesuese. Unë dhe ishte mundur lidhë me këtë që e tha dhe jetoni. Vërtet që dhe më ndodhe dhe këllun ka pas kërkesat të pasyshme, të pambullim edhe të cela të rëvungrit zonën që ato të mbullohën. Formot një komision nga kuvendi, të qyri ku po shkullë, apo logarit edhe një për këtu. Asë një, gjithë mundi së vëndirin, jena sfidua me ngritje dorë. Qëse, zudi kryetarë, me ndonë që ju mos të votojnë ne si asamble, atër të reqe pika, ndryshe e më borë, ndryshe nuk borë, ose këna me votu, ose s'këna me votu, ose du të për të reqe pika. Vërdet, unë e di që nuk është mirë, por një të është borë, në përkrit mandati që a kemi qenë ne, e një të kërshku e dikush 10.000 euro klubit, basketur të që atër të nërë, dikush volibolli, dikush shoqatave, edhe pse shpesha e kërëtari ka reagu se nuk është e mundshme, vota t'i bëjë që në me kryshin punë. Po me gjithat, edhe ta është pëtërin mësë me vëllu, që për të kjetoni, ma mirë është pëtërin si pikë e rabit ditës krej, se sa të mësë vëtu, ose se të mësë vëtu. Kjo është e është. Falderit. Falderit, urna shkurt edhe për në dhe. Atër përshëndetje me gjithë. Duke më sashën me nëzirë elaborim edhe të përbashkët të dalimet me së dy mandateve, të kaluar dhe mandatët aktual, të doshtë që me të vërtet në asit para kësot si do tash, është pak më shumë natyra diskutimit kje që a ta gjeva,
Mirë po, janë të shpeshta rastet kur një asamblejë si përmemor një vendim të drejt, nuk i mjaftojnë vetëm materiale që na dërgohen me email bashkë me thirrjen e seancës, po shpesh edhe na duhet të shpjeguohet me materiale të tjera, udhëzime, normativ, ligje të tjera për me nxjerr vendimin edhe qëndrimin tonë, domethënë kur reflekton në votë, si vendimet të drejt. Prandaj, personalisht, po vjen keq që tash po shprehen në diskutim, me qenë se për arsye të konsideroj të arsyeshme, nuk isha në fillimin e seancës, mendoj që këto pika u doshëm të rrëhiq në fillim të seancës, diskutimin e ngjashëm për arsye se na e kena ditë që nuk është një e situatë pa njohë, dhe që na po vjen pika 6 rrëhiq të ditës, kena më bëllë pa që me votimin për kondër arsenim. Kështë që kjo është diçka e prishme për fillimin e seancës, i lutem shumë. Në seancat e ardhshme ta morni vendim. Ju e dini, mandatin e kaluar sa situatë kaotike ka qenë me gjitha ato propozime, pa dashur me atë ngjyrën partiake të kujt që shteksi kanë rrjedh, mirë po është dëmtu, qytetari konsideroi ka pasur kritike, ka pasur gjëra që kanë reflektuar për pozitivisht, me gjitha ato ka pasur dëmtime për propozimet të gjitha partive për të gjitha partive dhe ka reflektuar mandetin buxhetit dhe ju e dini me ato brejtje, disa prej brejtjeve që i ofrohen në mandatet dhe bëhet vazhdimisht. Kështu që personalisht për 3.4 anë ditë të nëse do dalim votim, nëse duhet paraprakisht me jap një përfundim, unë nuk e kam votimin e njëjtë, mirë po konsideroj që ka kërkesa që na u ka adresu, që na nuk e kemi luksin, nuk e kemi motivin, e mjaftueshëm, nuk e kemi çat anëtarizëm çat çdo që mos duhet të gjithë pozitiv. Faleminderit shkurt. Atëherë vetë duhet mos çarru diçka. Kërkesa që vinë kuvendin e komunës, duhet kuvendi më ia përgjigjen atë me kërkesave, edhe onë veç për shkak me kon sa më transparent edhe sa më me ligjën sa më korrekt i kontru kërkesa që ka në zyre i kon drejtu të kuvendi. Kështu që jena na ata që duhet me gjithë me jetë një përgjigje për fundim dore. Qka na e vrejta për krejt diskutimeve, jena gjithë një zëre se nuk pi refuzojmë kërkesat për ndë një qështje specifike, po i refuzojmë kërkesat për qështje që me ju bashku ato krejt organizatave tjera dhe me marrë pjesë në thirje që da të bomë pri drejtërive për kace, edhe drejtëri për kace mi subvencionu qëllat janë në regull me anën për marrë juridike dhe gjithat të tjera. Pra, na e kena menzit një konkluzion për bashkë për të tri kërkesa edhe përshpresojmë që krejt organizatë të tjera më ndi e kam përgjigjën për darmën që kuvendin nuk subvencionat pa kriterë, po subvencionimet i kryin drejtërin për kose me kriterë në tiri e cëllat i shetën së cëllat drejtërin për kose. Tri kërkesa të pëqesim bashkë edhe benzirëm një konfuzion për bashkë. Por në Nëse jo, pritore nuk e ka votu si pikë. Asë e nërë të pikat. Jo, me të rjeku pikën që se ku propozu unë. Se jam propozu. Po, lasë të pare. Nëse ko subvencione, mrena kuvendit, që jam të asamblejës. Asambleja duhet t'i udhëheqë procedurat. Dhe në procedur të banë klutëm, dhe zotë i sekretar. Dhe në procedur të banë shpërndore në tyne subvencioneve. Auditorin nuk të thotë ku në e ke dhonë. Auditor të thotë e ke respektu procedur. Na po flasëm për procedurë. As po kërkojmë na me mejët pozicionit i subvencionën mëna ku pashpenzu. Po, kur ka pozicionit subvencionën mëna asamblejës komunale, të respektuojnë procedurat të shpërndohë. Prandaj, nuk po refuzohen kërkesat, po kërkohet që njëjtat të trajtohen në procedurë. Vesh kjo rëmërë. Edhe, publiku njërë vendimore, kemi morë vendimi që së përqejmë. Së përqejmë, po të ligjën s'ki qarë pas batu. Sfita vota, po sfita vota.
Nuk jemi këtu me marrë vendime veç kur fito vota se kur s'fito vota. Qysh më reflekton kjo mu bora, edhe logjika ekonomike, edhe aspekti human, edhe gjitha tjera do të më vendosë mra në kvadratët e ligjore dhe pas taj në procedurë. Faleminderit kryetar. Po besoj që u ta kuptova. Na jemi ardhur këtu për mendime që nuk na konvenojnë. Një, më kujtohet shumë i mandatin e kaluar, me kam grindje më kanë që një organizat, ekstra organizat e mos më shuat e mjete. Mos më me ratu në dirë projekt në akumë, ta një milionerit të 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 ka qenë një aktivist e një referize që me një drejtar të një nacionalitet tjetër dhe ka ona ka sfidu këtu dhe ka po një fushat anti-fe me vetëm dhe nga qërë sërmimin e gjamire. Kam në kurë që në konë që nuk duhet më që se s'ka kur farë përgjithimi. E kam pyrë që se ke bëhë të pjesë e veriore, ka onë kom të ishë këmë të ndrytë për japonim i gjanera. Paru, ka kanë atë një milanera. Ishte rasti i njeri Perizit, kur e pruni që poni një punëtori, në pruni një dokument, një material që dy herë e refuzum dhe në fund që dhe me 34 vota. Mjeta gjo, këtu pësha, për drejtore këtë mështetë, betune Belim, Shqiptare, zyrtore e lorë, Gordon Alvazarovic, komuna e pjesës veriore. Që si ka kërpun të mjetin, komuna e pjesës veriore. Ma si ko ka për gërot, për ashkali, për doshniak, për të, se nuk e ka për këtë pjesë dhe atje. Pro, të i gjërë njëtë në kërkes, e bojnë këtu, e bojnë pjesë e bëjore, e bojnë në përdejtori tjetë në kërkes, fitan e njëtë i projekt, veç me jam në ndryshë. Po shtatë me të regun e mirë, kur vendin nuk merët me subvencionime dhe nuk lejoj edhe njëherë që kjo kur vend me orë në vretjet ashme si shkerës i liqit. E dhe nuk po për farë svite, që të nëvotime, unë jam kunder dhe të dim kërë, që janë të mundër shkotë, së më bëndër, së më bëndër më qëmë dhjetë. Unë bëndër që të kom rekutit në nga unë kote, në tani të një shkabë, vëtër në të përbohën, këpëtër, unë janë që të shkuj në për drejtorit të atume, ti kërëm të punë edhe tjetë, se më mërë nga se pesur, që të në bëtim një ka një, edhe të tjetë të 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 konkluzionin të lënë, po besoj që këna me konkret të akar, se kret jena një zërritë, edhe nuk unë në përësën. Atëra me di që do njerë gjendemi parë në situata dhe jëtë përqyshme, deshme apo nuk deshme duhet të marrë i vendime, kurse unë kisha thënë që në emrin tim personal, nuk ka të drejtë në kujdesush. Unë jam e Liliana. Unë jam antare dhe vizës vendosje, po pabisë në ratë rakishtë, për pika caktuara, kërë mushin nuk ka të betë klasë në emrin dhe Lilianës. Unë jam e Liliana. Faleminderit, profesoresh. Atëherë, a muna me lezu një konkluzion përbashkët për tri kërkesat? Nësë jeni dhe akord me dojtë si konfuzioni përbasht i kuvendit. Kuvendit me qëllim të arritjes të transparentës, parimeve dhe kriterive të regulorës për subvencionimin e organizatave, pas i shqyrtoj tri kërkesat drejtuar kuvendit, nëzirë këtë konfuzion. Uzojnë bastit e tri kërkesave të adresojnë kërkesat e tyre në drejtorit për kodse si pas thirjeve publike. Kjo të ashtë nuk povëtoj në kondër, povëtoj në për këti konkluzione. Edhe nuk pëjena para situatat dhe palaknushme, edhe penderim një konkluzion që këve nga shërbuj për talëpër. A jena da gëtë? A për në fëtë. Unë kësha të onë mos në vërtu heqë. Këto ju kanë drejtu, ja, këta është 10 minuta. Ju kanë drejtu, do me thonë, kovendit. Ti si kërësu se e këthen qitë përgjigje. Ti në organizatave, edhe u klipo. S'kem nevoj me votu, absolut, pas dhe ofa sa fojnë. Qa të e thamë, që kjo është, që ajo që e thamë? Pas konkluzionin s'kem nevoj me votu, ti e këthen qitë përgjigje atyne që të kanë adresuve. Edhe erën tjetër, konsultanju me kërëtore për pika qepin i kovend. Edhe jemi i marrë. Përgjigjen duhet mi aktuj bashkaresht edhe që kjo përgjigje që e thash po besoj që është maj mira. Apo vazhdoj? Kush është për ti konkluzion? Kush është për?
Kondë, abstenem. Me 27 vota për, ne abstenem. Votohet, miratohet konkluzionin që... Që e da? Po vazhdoj me pikën e 9 rënd dhe ditës. Pika 9 rënd dhe ditës është rekomandime. Apo vazhdoj. Pika 9 rënd dhe ditës rekomandime e kushtrimet që oborët e shkollave të mesme dhe fillore në qytet të shfrytëzojnë për parkingje gjatë sezonës së verës për marketar. Pa paget. Po, po. Kush është vetë? Abstene. Me 30 vota për 0 kontër 0 abstene, është miratu edhe rekomandimi i tillë. Po vazhdoj me pikën e rrobës rënd ditës, është pika 10 rënd ditës, raporti panelit përgjats për zgjedhjen e anëtarëve të komiteteve konsultative, është një raport të cilin e ka dhëru profesori Vezenezire, si kryetari të komisione. Të e kemi një propozim për miratim të këmbe komisioneve nga paneli përgjels, asamblea të miratoj këta përbërjen e këtëre komiteteve konsultative, materialin e keni marë, të hapim njerë për diskutim, andi po vazhdojmë për miratim. Urna, të të një të ufaj. Përshëndetje njerë. Sërë poshtë që shumë fillim, në të pi të që shka shku procedura, dhe me thonë, me numër 3, Armenda Gulli Mungan, prej në këtë procedurë në vlerësimit. Nuk e di pëse se është këndërimi, në basë e ka mujtë bëllët këndërë. Edhe është pjesa procedurale që e pësë dhe sekretarën masë është këtë. Këtë po vërtuvet, në fakt vendimi kuvendit është për 7-7-7. Këtë po vërtuvet 7-5-6. Edhe të njëtën ku është jelë një konkurs për votimin e dy tjerëve edhe një antarë tjetër në një komitet tjetër. Mos përbëm shkile procedurale kër vendimi është për 7-7-7, se cilin komitet një pas 7 persona, e por akumës nëse na i votuim, njëtën ku është mandati i antarë të se cilin komitet është 4 vjeqarë, që i bjenë, ata që i vinë, a kanë me posa ata 4 vjetë të me mitë, mongu këtë një tjerëve, kolegëve të vetë, që në asëri më të vetë. So, dhe rësër vinë vëtimi bjerë një imunitet. Proceduralisht, për e përës sekretarin, për më shkillit në instancët më përës, a kemë drejtë të vëtëm që të piqë. Non può da lì riposare il comune e il comitato per le consultative e dopo che facciate già il numero ancora che si trova nel vostro comitato. Anche il governo farà più musca a morte di per formibile tre recauto di sue commissioni per scuole e concorsi.
nuk përcaktohet. Pas të udhëzimit të administrativ të vitit 2016, komitetet mundën me pas prej 5 dhe 7 anëtarë. 5 ose 7. Komisioni ka shpallë konkursin për 7 anëtarë. Ju pëshim e raportin e komisionit, prej 2 komunikëm janë 7 anëtarë, se dhe të ka bërë sukushet, ashtë unë qështë me përqjeve së përri, një qështë raportin, dërsa në komitetin përmisioni se që mi përsuaj, dhe pra dhe kanë në shpallë në përbjallë përbjallë, një në vëtruve dhe me komitetin për shumë publike, është në kjeve 56 anëtarë, që i kanë përsu kushtet dhe për një të shtotin e kanë rishmonë për konkursin. Po vendin mund të me qenë se këto komitete, pa të kjesht për shtatatove, kanë të forën për me vazhdu punën, që sot në zonë në mokje. Se jo dorë, të për të të kështë. Ta kanë shtotë për shtotë. Në post konkursët, kur nuk plecuën kriterë, për numër të caktum përsërit të komplet konkursit. Edhe unë menej që është dorështë në përsërit të komplet konkursit. Aty përsër të përsërit. Unë nga prohë. Qovë se ke letu minët, thot, në konkurs kanë marë pjesë 39 avionë, avionë, në kam të 39 aplikacione konkurs. Kërë në gjithë konkurs e konë 39 aplikacione. Testin me shkim ka marrë 27. Tash, si pas të e do të më dhjuka, ku më thuhë, desh me shkim konkursit edhe pa kriterë me i parën tjerë. Prej tyne që i kom pranu, janë qita që i kam përzu kriterë. Në ato komisione ku mungojnë, këtë jetë edhe jetë, ku shpot konkursit është bëjnë, shumë shpejt të vendusë dhe për të tjere, dhe në qurë se prapë nuk i përzu kriterë, prapë nuk i shpot konkurs. Dhe i sa të bimë me kriterë, cilat ne kemë përzu konkurs. Mandati këtyre nuk është lidhur nga 3 veqarë, mandati këtyre është lidhur në mandati dhe kuvendit. Momente që përpondar që këtë mandat ajo gjësë 2 vite ma vonë, 3 vite ma vonë, prapë se prapë këta e përmëndoj mandati me neve. Edhe në mandati në kalim që se përmëndohet në legislative, nëre ka qenë kuritarë komisioni këzim qara, edhe atëherë ka posë të rejë për të rritet të konkurrisë. Nuk është shkelje. Shkelje vetë ka më të bëllë qëtë se këmë këmë posë 37 kandidatë edhe pa kriterë me kërësu për të vendë edhe me pasaj që dojë të qërti djetë. Pro, unë jam shumë i vendishëm që e këmë bërë këtë punë, dhe unë me të që jëmë rënda procedurat dhe nëmë vendinjore të këti komisioni që këmë bërë. Kërësusë. Pajnderë, pro. Procedurat dhe shtimë këmë bërë. Po. Una procedurat dhe respektë. Udhëzimi administrativ, 0.2016. Ma përës e të kësan qarë. Mandati i antarit komitetit është 4 vjetë. Po. 4 vjeqarë është mandati. 4 vjeqarë është. Ska dhe vizje tjetër. Të duhet të akim të kjo. Po. Edhe qka po thëmë, nuk thash asë njerës e përmena me shkijet me thonë pranaj e ta situaciju. Veq unë për thëmë, ishdo është në përserit për kredimit. Komplet konkursin nëse së pranukë, nëse s'ko bazë, nëse të lebe juve, ku e dene, edhe në arsim dhe kudra, nëse së plecuhën boza për konkurs, pra dojnë më pranë në krej, i kam veç dujnë konkursit për sëri. Kjo është krej. Dhe kështë është ryshe, ma të në ryshe. Po më të thamë kështë, basa ti u zimit 0.2016, për arsye se specifikisht të tërë, mund djenë 5 për se 7, për arsye të votave, numri tek se të mund mirë për asyshë. Na e kemë rastin këtu që jenë qashtë. Që t'i bjerë? Njënit, përse t'i tjerëve, t'jallë në vujrë me kontë. Kryesu si që ati komitetit, e para kundës, për arsyshë se s'pistartojmë cëtë për njerë, po pistartojmë me vëndis, për këtë arsyshë, po thëmë veç proceduralisht për cëllën e, a jena në regull me këtë procedur, a duhet përsëri të kretë konkursit, që në e këmë për cilë që është shpohë konkursit për ne, antarënit, në komitetit edhe për të tjerë. Mirë po, më spërbojmë shkelje edhe në shkollje, edhe në qëtë procedurë vëdimit se të përmjerë. Kërë po vazhdojmë dhe të mëzliu, kaj në konkurs kanë marrë pjesë ma shënë se 7 antarë,
nuk i kam vetë kriteret për me konë për zgjedhën, jam për zgjedh 5 edhe për 2 u hopë konkursi, kështë që nuk kanë abliku ma pak se që ka vene, kanë abliku ma shumë, po kriteret nuk i kam vetësu, a nuk e kanë kalu testin, a qa kanë dollë, a ne nuk... Po. A dhe po vazhdojmë me miratimin e të tri komiteteve veç e veç. Kush është që komiteti konsultativ për arsim kulturën i dhe sport të ketë përbëmjen që e këne lezu ose për i lezaj edhe një herë nëse. Atëherë kush është për? Kondër? Abstene? Ministër 7 për dhe 2 abstenime, Komiteti për Arsim, Kulturini dhe Sport miratohet. Vazhdoj me Komitetin për Shëndetësi, Mirëqenje Sociale dhe Persona me Aftësi të Kufizuara. Kush është për? Kondër? Abstene? Ministër për 2 abstenime, miratohet edhe kë komitet konsultativ. Po vazhdoj me komitetin e tjetë për shërbime publike, zhvillim ekonomik, planifikim urban dhe mbrojtje të mjedisit. Kush është për? Kondër, abstene, menis të gjashtëpët, një abstene, është miratu dhe komiteti konsultatës. Raport për mdjelës i arsimit për periullën 15 janar, 15 qershor, 2022. Për hapi për diskutim. Orlando, kjo gjendje, faleminderit shumë. Përshëndetje për gjithë, për kryetarin, për kryetarin, ekzekutimin dhe gjithë për të pranishme këtu. Me të vërtet nuk është e qytet që në drejtu, dhe fikre 4 vinte i kongriqës e të arsimit, gjithë pikë, edhe çdo presje, do më thamë që nuk e kam asë më të burë për ndryshem që me këtë qeverisje e çdo gjë do të shkoj ashtu si që i kam posë për qëmërit. Pse e thënë këtë, duke posë për arsysh që nga vitet e të mirë e u pjesë e arsimit, edhe fatë mërësisht e kërësht në porë të këtiti gafiri është trajnerja ime e porë, që mi dha e porë që si të zbatëj metodologjitë e simdanjes, dhe fatë mërësisht na drejtoj edhe në pozitat me të ljortat një përbendi, kështu që nuk ma mërmendja që për 6 mui, kjo ta shka mujt me na i përbush gjitha për qëmërit që ne i kemi pri, mirë po, se cilën dit po i sho të arriturat edhe rezultatet e soj, sepse procedoj të më thënë me konkurs ashtu si që duhet, ishte transparente, gjdo që ishte për mes dhe të poqeve, edhe pranimi, edhe konkursi, edhe transparenca, edhe përsa komisionet, edhe pashtë me përbyllje të vitit shkodorë, duhet të doli me shumë rekomandime, si që është përshamit të këtë të arbetarës, ku automatikisht të më thënë intervenoj, që përret të mos bëjnë shpenzime për festa, por në këtë nivel të më thënë përgjens janë kërpesit, drejtorët e shkubat, menaxerët, që dhe më thamë dojnë një mujtet përpora me shkrim, edhe pse prapse prapë ndoshta në shumitën e shkobave nuk respektu në fjolla e menagjeres, që që këto e të japë si kritik edhe në nivel të komunës, që menagjeret duhet të respektujnë zotin e shpis. Dhe më thamë, kemi posë dhe sa ndoshta edhe debate, rëpsoj qështje,
si për shembull në rastin konkret dikush ndoshta është drejtuese pse domethënë në filan shkollën nuk e kam përmendur përmend emra, por mund të mundem të përmend gjithsesi pse në disa shkolla nga buxhetit të shkollës janë festuar feca trapetores në zonë disa të tjera jo. Kisha pas dëshirë që fjala e Zotit shpisë të respektohet. E kështu që çdo herë domethënë duke u nisur nga këparim jam e gjumëtër, sepse është janë arritë për qëmërit e mija dhe për shohë hapa pozitiv në këtë drejtim, sepse dhe listat për tekstet shkollore janë kërku në kohën e tukur, edhe nuk e ka matë dhëtë në dyshim që edhe me tekstet do të përmënipurituemi në kohën e tukur, sepse qdo që është duke për mu, si pas për qëmërive dhe si pas atyre që një dhe nga nevojite. Por e kam thënë edhe më herët e thënë edhe tani. Nuk ka qenë lehtë për derisa në seancën e fundit, ndoshta pesa pak e komposeve si një lloj kërcimi para se me dalë me folë, sepse e dini qëtë se sohër kanë qenë pikat e arsimit që dhe kanë qenë zëri me i folë. Pse? Sepse pikërish duke pasë për arsysh që jam pësu se shtepi të shko, dhe arsimin e du me shpirë, nuk ka të shirë që në këtë sferë të shërë shkelje edhe të shërë përbuzje të psimtanzive apo anashkallime në situatet të caktuara. Kështu që nga drejtoresha nuk presë që do të përsëriten në progjera, sepse ka bagazh edhe profesional, edhe përbuj, do më thënë profesionalit të që ka qenë pjesë e për themelimit kornizës kurikullës Kosovës, të kështu se sojë, edhe u dhjetë se shumë trajnime dhe nivel vendi edhe të reformimit të të gjithë nësim vendëve në nivel të Kosovës. Kështu që shpresoj dhe besoj që në një të arme do t'ishe një rezultatet, sepse rezultatet t'ishtë kanë fillu, këtër është në shkollën të unë ka orë dhe projekti inovacionit i cili është të bështetë fikrish nga drejtorisha, që këllaj nga kanë zuhu për dhe më kanë komplet shkollën të unë, e shumë hapat e tjerë të cilët interuari ish në kryetar, do më thënë nuk mund e për 6 muaj me mbyllë të qita ato parëpunësit të cilat kanë qenë pjotë 4 vite, e që asë një herë, do më thënë, nuk janë plëtsu kërkesat e mësim vendëve të gëfilu nga pensionerët, nga studentët, të cilve ju kanë përndu kursa, nuk ju kanë vënë. E shumë shumë që e të tjera të cilat do t'u alë fjodën tash, flasin këta asambesit, bashkë kolegët e mi, të cilët i kam përcijëm, që ka do qëpar unë i kongrici qështje, edhe ta është dhëtë i diskutuj bashkërështë. Faleminderit. Faleminderit, Sonja Reza, unë në të të rëmuj ka. Më hape të të pasë. Po, që do që tjerë një në shkollë, të pa ka qenë e kërcumë, të në kajë një shkollë, atë e ku të kuj ka qenë i kërcumë të tim, që i kërkënë si të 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 mos të bojnë në këmë në mojnë për në kërënë. Pra shumë e sojnë për këtë të pikës, nuk e këmë tërmenë në zotë shumë, sepse një pjesë e madha sa më të nështë e ma firëm për me diskutu që është profesionale për këtë pikë, por në mërë sojnë për këtë aspekt politikë në adhëmë i po një dërë e pjotë. Të dhëmbisht po asë një atërbetje, këtë dokument, asë në duke, asë në përmbojtje, nuk për të bëjt asë pak me një raport i cilë është kërkuar nga asambesët. Edhe përse disi rëshëm është mundu të gjatët, nuk tja përkuaj asë një të dëllën të kërkuar substancijë. është përkuaj një elektrodhejnë i raportit të auditorit, por i cilë në vetën nga të në kërgjë e këndërbënjë. Në konkluzione, dhe përisha e përmenë dy objektivat e para, ko është vendosja e liqëvarit në sistemin e arsimit në komunën e Mitrovicës. E, po të poqën të re, po që shtëtë. Në këtë të marë në nëllimin e konkurseve, ka po për herë të parë dhe mungesë harmonizimit të ligjit me aftë të normative dhe ullëcimet të ligjit e specifike të arsimit. Kjo situatë të vazhdoj me pasë dhe këtë njatë negative në realizimin e konkurseve për rekrutimin e profesionelit edukatorë arsimor. Pikimin e këto procedura ka shkaktuar për rezultat anonimin e konkurseve. Pastaj dhe sistemi arsimit është strukturë organizative e funksionale e gjatë, ku ka lëvizje edhe të shpeshta edhe të shpejta. Për deri sa në nevoja të realizimin e programi shkollor, kurikula dhe programi dhe ujmore të shkollave realizohet me orë mësimore dhe ditëpune, koha e nevojshme për kërcimin e vendeve të punë me ligjin për rezultat publik
me tko prej 4 deri në 5. Në tomi që të kam procedurat që të rësotra, e dhe për 5 muj, ka shpovi ka me bo një parë zgjelja, dhe sot për këndon konkursi. E të rësot për një qëmëri, unë e kësha posë të shkirë në stëllet dhe të ishëm e regu, është e për tes një lajnë portat që është gërume 1200 euro për shkirë e digjit gjatë konkursit. E këti ku, në për SPI u, a për tësë atërë i vjen që nuk është dosh ka vendosët liqëmeria. Edhe për cëto, për përkëtim, dy konkurset jo në anullu mu për shkak Covidit në korik edhe në shtator, kur edhe procesin si modo shty edhe kur ka pos ndalesat të qarkullimit, por edhe do në zemë edhe për shkak të zgjerive që mos të shvizu për më kohën në shantarë. Tek e fundit kjo është problem tjetër. Në ta kompojnë për këtë raport. Hoqëm dhe, për gundër vendimeve të moshtit, po do të kanë vazhdu me erozjeles emocionalse me kontrata dhe në konkurs, me qëllim të mbulimit dorëve të mësimit, në format të ndryshme. Si pas njësot deklarimeve të vetë kandidate, këto angazhime kanë dohër edhe të ki të rikonuat kandidatet e njohër nga konkurset e më bashme, por edhe me format të tjurë të tjera të po njohërat për legislacion. E të në nuk e di asë di bendit, po asë di bendit gjithësor nuk e di asë për i smjeti peritim, asë për skendratin që ka u noqë të poqë kjerë një qore. E tash, pjesa me mëllë e të këllin të vendi me folë për qakitir atër, nuk më më me mene që e me asim. Pjesa me mëllë e të angazhuarve, e këtë dhe një dhe trektoresha, kanë qenë kandidat që kanë posë ma shumë tipi parës e të anulloj konkursit. E kur jemi këtu, drektoresha është desh të në tregoj si ka zgjellur ajo këtu problematika dhe tani që janë nështuar apo që po nështuam këtu kontratat e reja. Do me thonë si për gulloni ju këtu, a përten edhe ju dikon me telefon, a që shpirtin i këtu i zavendësu. Si ka zavendësuar pensionin, nuarit, shtatëzënet, të sëmurit, po procedura konkursit dhe tash. Fetësisht një cikër parë që të njështë. Ka posër edhe mësënësit, mësimilënës, po vëni edhe vetë, dhe cëti kam bojtë nga dy norma gjatë zavëndësimit. E para nuk e di ashtë i gjojtë, që të kajlë numre e orëve të punës, që duhet punuar, por po ashtu me rëndësishtu me ditë që duhet për zgjedhja, sepse jam po pagesa të shtesë, në që faktë i tjerë, edhe këtë tuj, dhe të eshe ka tjerë ata që i ka njohë, dhe më po orë shtesë. E të ashtë edhe që duhet, po që e me dohtë të 27.01 janë shkollë 27 pozita për nivellin e 3 të arsimit. Gjithashtu me ligjën për zyrtarë publik. Lejtë të teksur që këtë konkurs është anulluar si pas rekomandimeve të drejtorisë e arsimit dhe komisionit me vendim të kryetorit të prevanta me numar qëka qëka së të dohtës 5.5.2022 për shkak të rezultateve të ullëta të kalishmerisë të testit dhe mungesës të kuatëve në disajnë. Konstatimi juaj pohëtë nuk është i vërtetë, sepse konkursja është anulluar për shkak të vonesës e procedurave nga ana e juaj. Edhe ju të edheni e përmendojme pohëtë që të barë i keni akuzu kandidatët për balatësi. E këtar njëti kandidat, prapë ka me kandidu se në balatë për që nga vjenë. Nësë i këmri që atë njëti ka me kandiduet. Edhe më ndi qysh mund në qa për ty mund në transformu pej të baatët në të aftës. Akor që ose ju të ashtë bazuar në eksperiencë i respektoni apo atë të gjore të konkurset edhe këta për me i herbohën të ashtë të aftë. Dhe një rëvërë në qimë. Edhe shtu edhe. Edhe...
Po, bine, bine. Aia, vreau. Da, așa, ce s-a candidat? Ion Mieksi. Păi Mieksi, Ion Miek. Specializat, profesional. Asta nu te-a încă, de pe curicula, avem că pe curicula. Ela nu, ela m-a întâlnit și nu știu dacă fac, eu nu știu dacă fac, eu nu știu dacă fac, ela că mă contest, nu știu dacă fac, nu știu dacă fac. Ela, pe Eliza, te știa să o zic, ale? Asta cumva pe mulți tot, așa că eu expert nu cald nimic. Vezi, eu știu mult ce gândiți de stat pozita, as nu nimic pe care nu. Că o pentru tot pentru mult, pentru mult, da. Poate se ca ce gândim eu. Ca multe pozite concursie, vetëm pentru sa pozita, ori eu complet concursie. E tani me siguri că ce tani este stat ankheța de cort, për po abține tëre. E atë në fund, e unë e kumina tash me paradjukime, është qërësi publike se ka kandidat që në tekst me shkrim ka pas dhe 50 vit, ndërsa për më pozgje, është doshët që në testi me gojtë të mbjere ma shumë se maksimumi për 100 vitve. Po për që dhja kanë arrit, edhe e kanë fitu. Dhe me thonë, më ndej bohët në shkrimi i kontratave me ta. Suksesin e të armën, por pas shumë kritikave që keni bërë, më për para, unë për vetë nuk kam pas një ndryshim, për pesë kom lezuar dhe këto planet e punës, që janë edhe këto, janë gati të njështë ato pararës dhe kjurë, që une në letra, nuk po shumë që kam e pas një ndryshim. Unë e koncept me nda optimismin e të jetë në pijet, që është 40 vjetë, nuk janë. Unë e kom mirë po që të para, nuk pollojnë që atë shqie që ka ndryshim, edhe që ka me pas, po që ka vazhdimësi, dhe jo vazhdimësi. Unë thash, për të pyjtë të fundit nuk ka pas, denime asë, ka i pektorat të punës, asë nga që pata, do thash, është i lajnë i vazhdimës, a jo, në të këtë, betet. Jo, për to, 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 jo, Për mua, vazhdo të jetë shqetësuse, fakti që po përqitje të tepër të orës të përfshirje së përmikin e parashkollorë në institucionet edukative. Gjithashtu, vazhdo të jetë i orë të përfshirja të mive parabellorë. Duke marë parasysh që edukimin e femirin e hershme është bazament për krimin e personalitetit, baza më rëndësishme e jetës juridike. Është vetë fitore të sjellë të si pas të drejtoj performansë më të mirë akademike gjatë gjithë jetës dhe shkollimit. Investime në femirin e hershme është investim për shoqërinë. Për këtë arsye, që nga fillimi i mandatit të kaluar, e tash, unë kam kërkuar që të ndërtojmë qerve publike, duke marë parasysh që edhe kostoja është më ullët dhe jë mundësan prenderve dhe kimin e fëmijëve në institucionet edukative. Andaj kërkoj që të përshpejtohet funksionalizimi qeta së njësër dhe shqipari, të klarifikojmë ndërtimi qetave të tjera, dhe të hapëm në gjithë shkollë në vendet rurale kapsira kundër të shqibilohet edukimi i hershëm. Do më thonë të përshirë mosha 3-5 vjeqë. Ata nuk kanë mundësi të sjellë fëmijën në qetë, duke marrë parasysh që janë larg, edhe më janë mundësu në klasat para që duhet bëhet edhe ajo grup mosh, sikurse që janë duke punu në Sodall, në Rashat, në Probonet dhe në Vërbis. Është një model shumë i mirë për vendet rurale. Nëse nuk arrijmë të krijojmë hapësira, ne duhet të krijojmë ekipe mobile të edukatorëve që ti që do t'i takoni të mirë, që nuk kanë qasje në edukimin e hershme. Gjithashtu, në vitin e ashëm është parafimi për 144 istofit të mësimdhëse në drejtorinë e arsimit, dhe që se jeni të obliguar të respektojnë qarkoren e lëshuar nga ministria. Ju këshilloj që sot më pas të vendosni kontakte me drejtorinë e arsimit në Kamenicë, për të pasë se ku kanë qenë të metat që reforma e tyre ka hasë në kundështimë. Nga se si që përshjet e njëta reforma asimit, do të nga pret edhe Mitrovicën.
shqetësim, apo problem tjetër është edhe zëvëndësimi i mesillëve, kur mungojnë për arsyeshën shëtësore apo dhe arsyeshën të ndryshme. Së pari, kërkojnë nga jo, që në bashkëpunim me nivelin qendror, duhet të gjendet një zgjidhje për shkurtimin e procedurave të konkurimit për zëvëndësimin e mesillëve. Drejtoresh, ju keni një uri sa vështirë gjendja e zëvëndësimit. Kemi raste ku një mesillëdhënës ju i njetës lëmi, bën orë në dy klasë, në shumë raste, vetëm të mbahet qetësia. Sa është kualiteti aty? Fëmijët vetëm numërohet se kanë shku në shkollë ose kanë marrë një mësim, por nuk kanë përfituar një uri të nevojshme. Veçanërisht lëndët shkencore, nuk mund të zëvendësohet nga jo profesionet. Dhe edhe diçka tjetër, ne duhet të gjejmë zgjidhje për këtë problem. Unë mendoj që ne si komunë mundemi të marrë module nga shtetet e huaja, ku për një zëvendësie, ku zëvendësie me sëndëse merë studentet absolvent, apo dhe tutorët asimit pensionist që janë gjendje për të dhonë mëse. Gjithashtu, është edhe një kërkes apo sugjerim që mund të bashkëpunoni me themelin si model prej komunës Prishtinës, të ulëtsu me mënyra e zëvendësime të punëtorëve cilët kanë probleme shëndetësore apo tjera, që konkurset cilat janë shpallur, kandidat cilët i kanë marrë pika dhe kanë fituar drejtën e punës, cilët janë në pritje, në bënë me një vendim të veçantë, normal me përqimin e Ministrisë të Arsimit, që mos janë shumë të zgjatura në pritjet, procedurat për një zëvendësim. Një mesillëdhënëse i ka 20 orë. Tash të llogarisim efektive, po mendoj, të llogaritesim tash sa fëmijë humbin në klasë, matematik, fizik, kemi jetë të pazavendësueshme. Asnjë mesillëdhënës tjetër nuk mund të zëvendësojë me ta. Faleminderit. Faleminderit, zonja e mirë. Unë në gjerë. Përndirë përsusë, dhe shatë ju referohu në drejtoreqës për lojmen të të dojtë për mes medjave për drejtoreqën në gjimnazit Zëbej dhe Vogurri, cila është arsyja dhe sa po këtu aktualitetin, sa është aja punë e vërtim, që është të mëshme mas tri vjetër të shkollet të shkollet të papeshme, kur gjitha një timin në mërë të drejtorove, se pas kredive janë edhe e ka marrë detyrë, ku se tash po dhe që nuk është një gjohë tjilë funksionale. Ne e dim që drektorisht a fjallim që ka të qërë këtët katërë kredi, po ka shumë anë shumë. Që të kësha pas që e bërë pas një përgjithje. Përndirë. Përndirë, zëtëre më zbi u kaj. Përndirë. Në nuk është shumë anë nuk fjallin a ju, po kom pas shumë dhe diskutum këtë tjilë. Mirë, por neglizhim se drejtorishës, a drejtorishës, dhe këna për thonë, na e votu një konkluzion në javën e kalume, dhe nuk e kena para vitë. Nuk e di arsyën për neglizhuat këtë të përja, qka për vazhdo të utjen, me thonë. U falë për dënimi, dhe ta konfirmona për dënimi vërtej. A ka shtim drejtëresh a ligjin, a drejtëria, a u denu si drejtëresh, a u denu si drejtëri. Edhe pykja është përshko mja pagu që adenem, a ko me pagu vetë personalisht, a ko mja pagu drejtëria asime. Se shumë kërën si që kështu denu. Edhe për shka u denu, për vetë të datet, unë e respektoj përseleshën se ku posë mësu se, që ku që e kështu posë dhe na fija, se në rrëzhin në zonë të spulli. Dhe ma si dytë në zonëca po gullë edhe në ndërëvën në zonëca. Po, po më këllëm si në zonëca. Kështë që shumë për postë që ka me gullë që drejtim, ko anët për fullën, jarë zakone shumë, ko lidhje të shumë të tema me drejtërishën e me drejtëre, me individë cakumë, ma dje i këne përsilë që ndohë edhe më përdojë. Pra ta këmë bypë në përfërë që atë konkluzja. Edhe këna vërdu të zëtë sa konkluzja. Hadi ti e këmë dilema, da është ashtu e asistu. Ma së vëllëna mi besu, për dollëm, për besu e për vërë.
hajde të hekim dilema, pëse s'pën e bëni, që në javë, dhe të konduqit, unë edhe u vëtu, e kene një mail, se cilë të jasë artistat, e kene një mail, konkluzionin që është të. Nëse fillojnë ashtu të në smohë përgjithë, dole e mos të në kërë Afer, unë e kam një pyetje, unë e di që kërë apër me më ardhë ma herë zë që ka qenë edhe testi ari që më rritë për klasën nota, dhe është me pas një apërët ma detajum, do shta mund edhe për mes pyetjeve dhe përgjigjeve me në orë një mail, që si ka qenë performansa e dhe klasëve të nona në nota në testin ari që më rritë, Njëkosisht deshta me enda një shqesim me juve, ku dhe të fundit e kam të gju, me përfundimin e klasës së 5 në një nga shkollat e qytetit, konkretisht në shkollën e Shenqabej, në një klasë të 5 prej 21 nxënësave kanë mbetë vetëm 25, sepse pjesa tjetër ka shku në një shkollë private që është në qytetin tonë. Personalisht për mua shqetësim shumë i madh. Ato duhej ndoshta drejtoria e arsimit bashkë me drejtorat e shkollave me e marrë një informatë më të detajuar, sepse është shumë shqetësuese që në nxënësit apo fëmijët tanë me e lënë, do të thotë mësimin, edhe me shku në një shkollë private. Faleminderit. Faleminderit zonja Barale, por na zë prenotone. Faleminderit kërkuese. Ne jemi të dishëm gjithë dhe është i bashkohëm të cështë kërë kolegjës në ati e se përket autoritetit dhe bagajët profesionale të rëgurjes në vërtet. Ne që shërbim është nështë të drejtoria e vetëme që e në klen shpirë të që e ka përsë në vetën edhe të tjera, mirë po kjo, dhe në kërësha e këzën e parë bagajë e parë për mujë dhe në të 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 në qitë për për krejtë. Oshë në qështje të që po më rëpokonë, po më përgurë së gjithë në gjatë për së mëra, në shti me kene po, ma që shka ka një majë, qështje e dhe nuk është të shenë që dhe një është të ma këtë i falë mirë, ma kam falë mirë, një kushër i ta një këma të nështë të mëri, se e një kone, për si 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 një kone, problemi është që nasi po vendi një po pëshu që e të qështje e të qështje konsilit e nuk e morën të rëgjë që të qëtë të rëgjë e ndërru në sa zhendë të që është arsimi. Sot, njëri që ka mundësi, që ka vesh pak mundësi, e të shënë të kompë një nuk e në shkullë. Nuk e në shkullë ashtë të prurë. Që unë e kam për atë një shkullë, ka një të përkonej në ta, Mitrovic, ashtë pak u këtim ta, edhe logikisht, edhe profesionisht, ka pyetje, ka përgjigje, ka tema, në librat e tyre, klasës 5, klasës 6, ta që me të bërë, unë në mundunë në këtë. Tani kur po marrë veshë, shkollë kështuves, një dëmë të akurë në shërëtë një libër tjetër, shkollë gjaborët, dëmë të një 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 shërëtë një libër tjetër. Kjo është katastrofë. Nësë atë kjo është qështë e një vejnë të shëndronë, një pa ta nuk e ka një dëmë, që kur është asë mëllë e të më po po që këtë një. Për kjo të arsio kjo shumë shakë të rejtëreshë është dhe kretarit, pas, a mundi së rejtërinë një provinces, me pas një plan, me po një komision, me zhvirë një bratë që të matriksor, edhe me orë me qenë një provinë, bëllë e unë i në qeveria, së në gjenë një po një zotil, bëllë një provinë me qenë shkollat të uniformë në mësu me një bratë që të gjithë që janë ma profesional, janë ma pregatitën se unë e po të falë për krasë për vetë, do libra për këshot do pyte libra të mive të mi, po të më rrona shakate. Dhe këtë të se punë në kombine që kemi me bodre të vese të ekip reguim edhe të deri lartë atje, e përshme që jena e shkajnë të në tje jo, më kam të këtë mundë shumë shumë të një posim, të një posim, për sistemi arsimit në atë kamë në gjinëve në vendë është të shkatru të pari. Falenderit. Falenderit. Ande, pjallin e ka kërku shkëllqime, mandej nazo. Falem dhe të shusën.
Edhe në të shëve të flatë që ka rratë konkurs të arsimit, mirë po, ka dhe shumë mirë atyre që ka vë drejtori arsimit gjatë të kohë, se për këtë konkurs të drejtori arsimit ka për një punë shumë mirë, që duhet i këzohemi pozitë dhe opozitë dhe gjithë që të pare, sepse ka sillën në patë dytë mira shumë lorë, edhe për komunës institucionë dhe për neve si shëqërinë. Shëllimi konkursit për dalim të herës fundit, dhe më është bërë në bazë të një konkurs për objekte të hapur, me specifikisht konton ligjit për drejtorët publik, ku janë instruktuar të gjitha afatet ligjore për pjesën e suksesshme të konkursit, si në organizimin e konkursit, poshtë edhe procedura konkurimi. Është të mellu një komision profesional, edhe me balancim gjenor, si qepet si pas ligjit, po është ka pas transparent dhe ka rezultu në fund që është respektuar dhe meritokracia. Dhe më thonë, në këtë konkurs, një apru mundësi të fara parta në konkurim si pas një që të qimë. Po është e mirë tjetër e këti konkurs që është që kjo konkurs pasqyron adresimin e me një hershën gjetës auditorit në raportin e kualifikuar, dy një të kaluar, kur gjetë që janë angazhuar gjarë dhe të dëmisim në nësë pak konkurs popur dhe publik dhe për aspektimin asë një procedurë e për një që të ku si pasoj, zyra presur auditorit e ngarkon Komune Mitrovicë me obligime ndaj këtyre 62 në simulansa. Me hapin e këti konkurs dhe zhëllime të ti si pas një që vëgji, është mundësuar të gjithë aplikantë dhe kanë drejta të para parta në konkurem, dhe është stëpuar putja më të tjeshme e komunës si organizatë bugjetore në obligime ndaj 62 në simulansve të inkuatua apo të putër në arsim pa konkurs. Në dhe seancën e kalure e komcikë, që në veç nëse e marë një mesatare për 300 jave, për sësë dhe në konsuar, dhe më pa konkurs, dhe është mundoj me numërin 62, rezultatën që tjetë 18.600 borë që i mujur, që i obligohet të në tonë komune se organizatë bugjetore si pasuj e rekrutimit pa konkurs apo pa për filën e ligjit për zërtarë për të të tonë kurs, pas shërën e proces gëlluar në mënyrë transparente ku simulata arsimit ka qenë në monitorin e çdo fazë konkursi. Edhe pojnë dhe tjera të interesura. Po ashtë të konkurs pasurën që është një konkurs jo klientelis, jo partijat, me rezultate përfëndimtare mbi pozën e meritokracisë, i zhvilluar dhe i përfunduar nga një komision profesional me integritet të plotë për kundër kushteve të vëlefshme dhe mungesës të hapësirave në formën për punë. Pjesa tjetër, siç është arsyetuar edhe në raportin e drejtorisë së arsimit, është anuluar për shkak se vetëm 23% të kandidatëve suksesshëm dhe mungesa e kandidatëve domthonë mungesa e kandidatëve të kualifikuar dhe kjo është arsyeja që është ndonë raportin e drejtorisë së arsimit pse është anuluar konkursi. Po ashtu përveç konkursit dhe drejtorisë së arsimit përveç sukcesit të konkursit ka bërë edhe punë tjera të mira, që të duhet më përmend, të duhet më ignoru, të më thonë, të përsi përmeni këtë punë tjera përmeni vetëm onën e erë, që e supozo një që e ka po funksionalizimin e mekanizmën të cilësis, për zjedhën e sëdhën të daluar të përmër regulorës komunale, për dokumentin strategik për standort të vesimet të mësimës, duke më të tibuar në simulasit për një angëzhëm sa matematë. Po ashtu rregullimin komunikimin ndërës në senat, për sistem grondëve, arritja marrëveshje për të mëlim qendrës karierë, dhe sa saj përket dënimit që është të nga të më panë media, ne e vërësërëjmë inspektoratën për që për kundër një nëmër të kagër, është profesionalën mirë po, një të një që dhe drejtoresha, atë e me ka mundë nga media. Mirë po, sa këmë informatën edhe ka po prapsim, kështë që të presim edhe vendime e shkollës dy, mos të ngudhim e konstatimet të të. Falënderit za tre vranime, unë në të një të të jo. Falënderit kryesuse, i ndërrua nën kryetar, ekzekutiv dhe ju kolega që vdes. Në pasë të gjithë në raport auditorit, ta në shorë se të regon qitë dhe problemi të shumë ta që i ka ndërmarë që e lisa në kryetar në banë sa dhe dukanë. Është realizuar konkursi për prinjë dhe të arsimit për moshën 0-3, 3-6, për kopshtin gëzime e nësi dhe të parashkollorët në shkolla mosha 5-6. Konkursi për ciklin të pilot që jasor prej 1-5 dhe konkursi për shkolla të mesë të 8-6-9. Si për pashtu si qytetit me interesim të veçan, e kam përsi të situat në arsë në arsë në posa qërif gjatë të ti konkursi. Ime prejme se në mënyu profesionale janë realizuar konkursit në mënyu në të mirë të mënyu dhe të qita pasat të konkursi. Vi pas të raportje që këmë mënë dhe e shumëm se objektivat të vendosura të qeverisë për arsien nuk kanë filluar të realizohet plëtsisht. Edhe më tutë, pja rektoria arsimit, do të shumët me probleme të vitët dhe viteve të maheshme, si për shambu, rrasi në simulënësve të paravideve Turkja, që prej vitit 2016 nuk janë paguar pare dhe tani përmes procedura për vigjore, shpresoj t'i gëzoj të drejta të tyre. Kishë më mirë nuk janë asë në simulënësit,
që janë angazhuar një për një vitë më shumë dhe nuk kanë më paga. Kundër kërkesa që DTA i ka bërë Ministrisë së Arsimit për realizimin e pagave të këtyre mësimdhënësve të angazhuar pa konkurs. Unë përgëzoj stafin e DTA-s dhe drejtoreshën për punën angazhimin që po e bëjnë për përgatitjen e cilësisë së Arsimit. Faleminderit. Faleminderit not. Unë kushtrem. Se me to vitë të tretë dhe nejtë, jam të dhejtë mikrofonin të tretë. Faleminderit Kristuse. Normal që punë të minë asit bon dhe të gjithë unë një këzëvërë në një shtesëm, sepse janë mirë së të bonë në qytetit. Por vetëm të kisha më pak të raporti e të pika më rëndësishme që është të profunsionalizimi i mekanizmave të qëtësisë. Por shqie që ju ka kushturë në si shumë bonë dhe gores, atër veç e këmë një pyti se qysh e ka këtë kjo gora dignitetin e mësim në të dhe veç ka kulturin atë me gorë ligodje. Gorë ligodje. Me shumë interesuar për shumë se qysh e ka këtë kjo gora që e mojë gjithë vetë, dhe mojë aktivitive që e mojë gjithë vetë, që ka në fytë dignitetin të mësim në të dhe edhe qatë në kulturin atë me gorë ligodje të që e për specifikuar në atë. Tere pika 3, në fillim, të funksionalizimi mekanizmave të qëllësisë. Po të kishë edhe me studia vë sa të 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 një kërë të bërë që më të të vetë, të veç me s'ke kuqë. Zdo veç, s'ke kuqë të edhe me kërë të kërë, se s'ke kuqë të e qëto, të veç me të që më në kuqë të që. Falënderit zotri Zaneri, zotri Beku e ka fjallën. Përshëndetje edhe më herë. E kom një kërkesë ose një si ide që është e kamëshme, po që nuk përshë që të realizohet, isha po sefë së realizohet ma herë. Isha po sefë me konë dhe drejtërisha e të kërësë së pandemja këtë, përshka se në lidhë dhe me drejtërin që e drejtërën, dhe me drejtërishën e arsime, një që është. Po është pytje për përshamë të qendra multifunksionale, omni sport, i ka pështinë në gjysëm olimpike, në bjullur, eksistën që ta mundësit që në gjësit e klasës 5 të filloj një aksion, ose që në gjësit e klasës 5, të pitë 5-ës, për i 7-orit ose 8-orit, të filloj të shkojnë në njërë të organizuar, të mësojnë në rotin atë, përshkak se janë asetet e janë kuadrët, na kena kuadrët që me deft krymë, që e ata duhet, edhe me qënë një të organizume, e këtë aksion me ndihmu dhe komunitë, se ka disa raste, që kanë duhet 3-4 raste, që fëmijët mbyten nujt në licenin artificiale të, na kanë duhet e dina, edhe kjo më në mendoj që është dhe si pasoje mos mësimit në lotit, ose mos dijes në notet që ju kanë duhet. Letë merët kjo si një lojë kërkese, si rekomandim, si kërkese, pasi që livet me drejtorin arsimit të shkëmijit. Kjo është gjerën e përgjëshme. Në Angli, për shambull, në të regalu e për glosës 5 në glosë, glosën në 6, mësë se të notet. Ata janë shumë apër, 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 diskutue, mirë po, po ta që bëjmë bëllë si kërkesë për, dhe të mirët se me pandjetë. Pandjetë, dhe të rëpego, fjallën e ka kërku lartime, më ndë e bërë dhe ndërë. Ndërruar që ta orë, që të dorë në kërkurice, ndërruar në kërkurë, ndërruar në kërkurë së kërkurëndet, dhe të të dhe ju kolega Sandjes. Po shtetë një komunë së unë, cële manifestar vëdhejtit me që të dorë për ndryshimin këtë komunë dhe gjetë në gjendë të vjetëmëshme e si të mos për përshën e arsimet si përshën me vjetëshme në shërshërin tonë dhe angazhimin tonë institutë që nëmë. Përveç faktët se kemi reaguar zëshëm dhe i kësaj gjendje nëse për të përpërquar në analiza dhe të kësaj gjendjeje, para disa ditës kemi pasur plan vetës, raportën e auditimit i cilin dhe të tjera shpallurës e gjendje në vjetëmëshme në arsim të dhe nga pushtetit kaluar. Duke parë urgjencën e veprimit në këtë fushë, drejtoria arsimeve të komunës së Ulmit më herë ka marrë veprime për sanimin e kësaj gjendje dhe gjendjen e rrugëve sa më të kohë, që gjendja në arsim në komunën tonë të përmirësohet dhe angazhimi i stafit arsimor të bëhet në mënyrë të rregullt dhe
me konkurse, duke shpallur kështu edhe konkurse publike të mbajtura me transparencë dhe profesionalizëm të lartë, pala angazhimit të drejtëreshës arsimit dhe stafit të saj të cilët kanë bërë punë të padëshme lidhur me sanimin e kësaj gjendje. Duke mos të zgjatur para pas të raport të kemi kam vetë dua të them se ky vetëm fillimi një Mitrovice, ashtu siç e meriton të jetë, se Mitrovica ne presim punë të mëdha, angazhim të mëdha dhe projekte të mëdha të tjera. Faleminderit. Faleminderit datëm urnazën e nëzirë. Në qëtë se vim nga kusha arsimit, dhe ishtë me kam në sotë kaj. Vrejta shumë gjoma që cilat edhe më zëllqyën, edhe së më zëllqyën. Po që se nisim kronologjisë, të zëllitheme për shka ka qalu arsimin ditin e kërdu. Arsia por ka qenë në mëllimit në kursit, që para folë si jemë të dhe se përbë për shka pandemis dhe gjona tjera. Në jemi shumë dhe tishëm se ishte vetë gjëdhore. Dhe të konkurojnë 800 kandidatë, dhe të pravonë në qarë dhe të 7 ishte një hundi e mbohë dhe kosave për cilin të sekjes politikës dhe marrë të atë pakatë për vete për në kërë një kërë. Pra, u shiku ona për fitimit të botave, ka shi që si të arsim dhe kjarë rëtoj që me 6 mund, që se të nën mund, zonëse të tonë, kemë mundes të në simë rrasëve. Aja që më ka po për shtipi është për zhje dhe ja kandidat dhe shkunit, që mendoj që një pjesët mua kandidat një ka po e patrej, pasi që një pjesë e ka të vijarë të simë rrasë që angazhëm shkodhë dhe ka mbojt një nën mund në simë, jë rrinë konkurs dhe jë konë pa barabart me të tjerë që sa mund të rrinë konkurs, në një që po e rrinë këta dhe jë konë pa të regatitën për të. Pro, kështu është bo për mund një padrejtësi, ndaj kandidat dhe të rrinë që ata nuk kanë posë mundësi të rrinë në punë, shka rrinë të tjerë dhe të rrinë për vojë. Në që që nga bo për shtipë e bo në gjithë lëvend dhe nga posët, po të këtë që për dhe kështë të tjenë pranur të vëvët, po të këtë që dhe të tjenë pranur të vëvët, dhe mu bashkë mund të në kohë që të kënë shikmonë a partia, po të kënë shikmonë të gjithë dhe për një kandidatë, pa anem politikë. Qërë që është të unë e shakonë shumë i lutë. Unë komendoj që sot është deshna shumë bisedojnë dhe të tjosin për fedimin e vitit, për përpëndimin e vitit shkollor dhe për pregatit e përpëndimin e vitit tri shkollor. Drejtoresh, sot jemi në vitin e fundit të gjos dhe vëllës konkursit. Kësha dohë që mësë dohë dhe mësë përsërit ato që i përsërit vitet e kalume, që te kalohet numëri paraleleve pa konkurs, dhe pa vendin të vendit dhe të te kalohet numëri në tonë të për paralele. Kjo kam diku jashtë zakonisht shumë negativitet në të kalume. Për vendimin të anë, në gjimnazë të ushën shkojnë vetë në zotë të shkëqyshën, se ta ka jenë tekstor njështë të firën që të vazhdojnë studimet, ndërsa një defekt tjetër së të qytet e kemi, se jemi vetë qyteti i dhiti vetëm që shkollën ekonomike kemë të domë nga shkolla teknike profesionale. Në mund gjitha komunë tjera, ekonomia dhe teknika jenë bashkë, ndërsa një një të rritë dhe Prishtin, të gjora jenë domë. Prishtin asëtohet se në lotë 700.000 banor, një po një të rritë më nuk asëtohet të këtë një kajtë vogët të popullotës, dhe të kemë të domë të të shkolla për të një të si përgjithme të bashkëm një shkollë dhe besë që do t'i të arritëm e një efekt tjetër. Unë, po të mbretën, kam shqetsimin se viti një akademik dhe në ndëzëm prap me një munges e një kodrave dhe kisha zëmë që në një herë të hopët konkursi që është anërlu, në një që në shtatëtor, po fillon midi shkollor, që në të tjetë, nga pregatitën dhe fitojnë me ku silme. Unë më të tepër nuk të thëj, do të rrej sukses dhe të rrej që piti i akademik të gjatë të qenë bëmë ka vëtë dhe shkoa që pregatitën të qenë bëmë të tepër. Faleminderit, prof. Eli Diona, unë në të sërësh. Në vërtet në takon flasë pasive që përkas kushës arsimit dhe në komendë që qështja shumë më madhore në arsimit që para kursit dhe një fanë dhe plot kompozitet për punët e malë të kryer.
Njëri prej kolegët mi tha që është kursyer buxheti i komunës, po atëherë kush ka humbë zotrim? Ka humbë dhënësit sa e sa orë mësimore. Në momentin që nuk ka staf, nuk kam sim, ata fëmijë janë destinuar të mos mësojnë dhe të rrinë rrugë. A keni llogaritur ndonjëherë këtë? A dini sa shkolla ka mungesë të mësimdhënësve? Me që është vetëm në shkollën ekonomike Hasan Prishtina prej 14 prillit të vitit 2021 mungon një arsimtar i gjuhës shqiptare. Pushteti ka ardhur prej muaj të nëntor, ai që bëri çka bëri, mandatin e kaluar e ka marrë dështimin. Prej nëntorit që i njëjtë, duhet më shku dikush me dhëmësim atyre fëmijëve. U mbyll komplet një vit shkollor pa mbajtur orë të gjuhës angleze. Thjesht nota ku gjendet? Kush e bartat në? Kush i vlerësoi ata të sa pa mbajtur orë? Ne dhe këtu mundemi me folë me plot të arritura, me plot e plot fjartë në dha, por nuk mundemi me i dalë do të përbalë ati stafi shkullës ekonomike që e di këtë punë që nuk ka mësimdhënës që rrash një vit, që aty i punojnë 60 mësimdhënës, që janë prindër të 600 apo 700 fëmijëve, dhe të gjithë të vitë, nuk ka mësimdhënës dhe orë të punë për në bëhë masën që të ditë. Puna juaj e madhe, arritjet e juaj e të mëdha, flasim bre me këmë për toke, qytetari është ai që neve na vlerëson, qytetari di që e çon fëmijën në shkollë, nuk ka mësimdhënës, edhe duhet me kthyt te shtëpia ose me ia dhën mësimdhënësit në një paralele tjetër, me ia marr thjesht qetësinë e mos me marr një uri. Ky është realiteti i rrimshëm. Ne vërtet ndoshta kemi mbrojtur buxhetin ekonomik e komunës për ata 60 mësimdhënës që nuk janë planuar. Po fëmijët janë ata që do t'i vuajnë pasojat. Fëmijët tanë janë ata viktima e kësaj situate politike që është bartur deri tani. Dhe tjetra, beso që dyshoj, drejtohesh me gjithë respektin e madh, dyshoj që e ke lexuar këtë raport. Ndodh që e ka përgatitur dikush, sepse. Drejtoresha, të lutem, po flas në aspekti gjuhësor, sepse unë jam gjuhëtare. Vazhdoj. Faqja 6 thot, Kuvendi Komunal ka votuar komisionin e heq procedin e konkursit drejtorëve. Faqja 6 është paragrafi 4. Nëse ky është gabim teknik, këto janë ndëruar, ka dhe gabime të tjera që janë përmbajtësore. DGA-ja është falënderuese të gjithë sektorëve, duke filluar nga zyra dhe zyrtarët e personelit, zyra dhe zyrtarët e sektorit. Qysh mundesh mi u falënderuar zyrës dhe zyrtarëve? Zyra thjesht është për mua është objekt. Nuk mundemi u falënderu zyrës. Zyrtarëve po. Stafin e falënderoj, po jo zyrës dhe zyrtarëve. Pak të mështu është të thanë. Masa ndej, në faqën nëmër 7, paragrafi 5, sot. Udhëzuesi dhe seminari është shoqëruar me një takim të përbashkët dhe drejt punën. Kush ka shkuar në drejt punën? Udhëzuesi, seminari. Mënyra së si është i formuluar komplet ai raport, ka gabime tepër të mëdha. Unë jam gjyhtare, dhe i referojmë gjuhës dhe fjalive dhe drejt shkrimit. Kam këtu dhe kolegë të tjera gjyhtare që kanë mundur të flasin për këtë. Mirë po më flasë, më shta vetëm nga pikëmja sepse jam opozitet të tjera thjesht heshtin. Mënyra se si është i formuluar ai raport, beso që për ne është nëndecues. Jemi këtu 8 mësimdhënës që marrin paga prej DGA-s. Besa jemi 35 kuvendar që pjesa jonë më e madhe dhe që ka fakultetet e kryme. Mos më lidhni klas vetëm me Lilianat, sepse ka shumë që po bashkohen me mendimin tim. Mënyra se si u formulua ky raport, drejshkimi, përmbajtja, është e mashtruar. Kryetar, me gjithë respektin, një këshill shumë miqësor, shumë shoqëror, si të duash. Kryetar, më herët i kam thënë, lutem mos u bëj ombrell për drejturat e ekzekutivit. Kur ka punë me ekonomi, e ke gjithmonë një tendencë që jetë përgjigje për secilin drejtuar të tarin heshtura, si po e me përgjithë gjithë barën. Unë po mendoj që se cilje ka barën e vetë. Unë e di që qëtashti, në këtë pikë që jena, unë si gjyhtare kam të drejtë të flasë. E di që nuk i çka tjetër, veç mundesh me ma aprovu fjalet e mija, sepse unë jam është pusha ime të. Mirë po të lutem, le të shërbej kjo si një lloj vërejtje për të gjithë drejtorët, legjislativi apo komplet zyrtarët që shkojnë. Ju lutem forma se si i kompletoni shkresa zyrtare. Ne jemi shqiptarë që duhet me respektuar shtetin. Unë jam profesoreshe gjuhës anglisht dhe unë së pari jam shqiptare. Nuk mundesh me shkruaj 3 reshta e me 300 gabime brenda. Rrujën e shkrimeve zyrtare, është një raport që është zyrtar.
lutem shkrimi i saj personjale në nëse klasës 8 apo 9 edhe një shmenduar 2 vjetë a me e dërsu, a mos me e dërsu që ka në të të marit. Faleminderit. Faleminderit, profesor Resh. Por në. Përndje kërësuse, unë një pyte që jam parashtrova drejtori Reqës, kërkoj që të ma jep me shkrim për arsye se jemi një grupi asamblejës dhe të që jemi në komitetit për komunitete, ku di që ata e kanë bërë pej nesër në dhe së të vërte. Po të jemi një atje, atërë nuk do të ke kërë. Të që nuk mund me të bëjtë dhe së vërë për dhine. Pa që zëvërë aftë dhe më mirë. Në është të bërë me mbritë dhe sot kryet të përësërish, ma të i me shkullë për i në presin, ata se që të jene. E da është të diskutë që shpesham në të ndonë. A po aty përsh për diskutim, a për të ndonë krejt. Nëse këna për të ndonë, ja me lërë fjallët në drejtërishës, për të qojmë krejt për pyshtje që i fatë dhe po vazhdojmë. Faleminderit shumë kryesuese, nderuar kryetar, në kryetar, kolegë nga ekzekutivi, të nderuar delegat, për mua është rasti e veçantë që sot para jush kemi sjellë si drejtori arsimit një raport 6 mujor i cili është kërkuar nga ju dhe i mirëpres të gjitha sugjerimet që sot kanë dalë prej këtij takimi të asamblesë. Ndjejoni që për këtë periudhë 6 mujore vërtet me të sinqeritet i falenderoj të gjithë delegatët që i kanë vizitu zyret tona dhe janë interesu për proceset që përndodhe në arsim. I falenderoj përsa që rishë kryetarin e komunës, sotin dhe një hapëzë, i cili për asë një moment nuk ka ndeku në proces, por e ka përcjell me momentit të veçan dhe interesimin për validin e procesit të përsashtrisht konkursit, por edhe të gjitha aktivitetet e në arsen. Nga jone kjo them se unë e qmoj shumë mendimin politik, por më shumë e qmoj atë mendim politik që mbështetet edhe në mendimin profesional. Po fillojmë nga faqja e parë që u referu zotëriu Mujka. Shpavitje, cikrim. E kam analizu shumë situatën e krijuar në komunën e arsimit, edhe para zgjedhjeve, edhe në periudhën kur ka qenë Skender Abdiu drejtor, edhe në periudhën kur ka qenë Ismet Feriza, dhe me të vërtet mund të them se nuk mund të definohet një situatë që për të cilën ka kadru sistemi arsimit në komunën tonë. Gjithashtu kam taku personalisht drejtor shumicën e drejtor komunal, i kam ftu në takim me kuptu se si dhe qysh ka një situatë ka që vështirë në sistemin e arsimit të shtrovis. Disa për tyre nuk kanë pas shpjegim, disa për tyre në kanë thonë, kërë e kanë të regomi vesh dy gjona dhe primet mira që kanë do, kanë thonë si janë disa të dyre. Pavarësisht kësaj, e kam vlumtu me dashamirësi dhe profesionalizimit më të madh kornizën ligjore që ka pas mundësi me ndiku në proces. Prandaj te ky paragraf zoti Mujka kam thënë se për kundër vështërsive të që është tentu të zbatuar ligji për drejtor publik, konkurset janë anulluar. Edhe besoj që është shumë e sinqertë kjo. Nuk ka ndenë se mësimdhënja dhe arsimi nuk durojnë tendenca, nuk durojnë shumë politizime. Unë jam e përmbushtë politikisht dhe profesionalisht deri në një mos saktume. Prandaj nuk kam komplekse me të drejtu juve dhe të gjithve. Me thonë atë se çfarë kam parë, kam gjetë. Dhe cilat janë trendet të cilat unë kërkoj ndihmën e juaj për me i adresua dhe me i sqirë. Kjetër, ju kanë thonë të... Nuk besoj që ka qenë ligjërisht. Po
Por, gjatë analizës i kam gjetë dy rëtona shumë specifike që kanë shoshru procesin. E para, zbatimi ligjit për zyrtar publik, i cili ka pas tendenca zbatuat për herë parë dhe ka pas të dëshërsi. Po, masi unë kry procedurat të kushtë është në një. Edhe rëtona e dytë është mungesa e legislacionit sekundar për fusha specifike që buron nga ligjit për zyrtar dhe publik. Dhe kjo, edhe neve po vazhdojmë me në paracim për shtërsi. Në këtë kontest, je kam pas një bise telefonike me zavënës ministri dhe ministri shtërsimit dhe i kemi detalizu se asa ta nuk po gjejnë njerë që shumë në detale i spjegojnë qështet dhe probleme që po kryojnë ndërqe në realizimin e procedurave. Pra nda i respektoj me ndimin të në politikë. Po me ju kisha du që ta lexoni për kundër gabimeve që zonja i ka identifikuar teknike në formë sensitive ti gjeni konceptet çfarë përmbajnë se cili paragraf. Tjetër. Se du dhe ta me finisit e kulturit atë tjetër. Zonë që pas ka probleme. Shkojmë atë tjetër. Një gardë dhe gardë, po, një gardë legale për zgjedhjen e mësimdhënësit më të mirë. Çka është gardë legale? Legale mbështetet në legjislacionin dhe standardet e profesionit të mësuesisë. E kësaj rrëdhe ka pas që është gardë legale, dhe jam zgjedhë mësuesit. As kryetari, as unë, nuk e kemi përdorë për marketing politik shpërbimin që mësimdhënës dhe më të mirë të provincës, ku a kemi dhënë me rasin e 7 marsit. Ajo ka ndodhë, dhe tani këto standarde që janë ngrit dhe të fillojnë vitin tjetër edhe më shumë të detalizohen në mënyrë që mos nxirren vendime politike në për shkolla për mësues dallum. Po mësuesi dallum t'i jeta i merituar. Tjetër, kush ka punu? Shtatore, edhe ka gjithë Skender Albion të a i ka bo zgjede qysh e kam thonë në raport, qysh ka mund. A i ka pyrë në prejvisa, da me telefon, a me se në 15 shtakori ka orë. Zatë e kam dytë su si në klasë. Edhe i ka pyrë njerëzit që ashtu qysh ka mund, qysh ka bo zgjede, a i e qysh ka mund. Edhe ka bo kontrata në prej shpija dhe prej ku ka mund. Se ne i ka të në mund. Kështu që ne kemi qenë të pjegu me një herë me procedur me konkurs. Dhe hapin e parë që kemi po mbështetur në të gjithë në atë auditorit e kemi proceduar konkursin. Si pas i keni donë të të data, në të gjitha data, i keni për se cili nive. Edhe jenë proceduar shumë mirë, janë gjithë komisionet si pas gjithmonë udhëzimeve që i ka udhë zyra e personelit këto procese administrative. Problemi që ngriti profesoresha e nderu me Bahtire, që ka dhe në Vjena, a dhemi të drejtarve të shkollave. Sigurisht se drejtarve të shkollave, unë i kam gjithë, në përpejnë gjesë, kërëtarit e me gjithë juve, që duhet me ju thonë, i kam gjithë të zhveshën nga të gjitha kompetencat e nëshme. I kam firë në vjetë, i kam thonë, nërë një kompetenca që vajat ligji, organizojnë mësimin në shkolla. Edhe kështu ka ndodhë, ata ka nëngazhu mësues arsimtar të cilët si pas ligjit i kemi pagu me 30% që e të janë ligje. Edhe kemi bon gulljes në mënyrë shumë elegante të pas përkrajen e kryetarit komunës për shkak se asë një ministri nuk ne ka shqyrtu kërkesën që kemi bo me 14 mars që mësimdhënësit të cilët janë regrut kanë hyrë në shkolla me 15 shtator e nuk marrin rrobë, duhet marrin rrobë. Kjo shkres, ju ka drejtu, Ministre Starsimit, Kryeministrit, Ministrit Financave, Ministrit Administratës Publike dhe punve të mbrëndshme, Sekretarit Ministrisë të gjitha institucioneve. Po me dhej, unë ju përpër falje, unë nuk i qësë të dhejtë në Facebook. Jëmë për ljube, unë nuk jëmë për Facebook. Me po politike në Facebookë. Për mu së është ajo relevante. Kështu që nuk i kanë trajtu, kur kemi qenë takim me zavendës ministrin
për çështjen e 144 mësim dhënësve prej 1 janari që dalin prej listave, a i ka thonë, po drita e kemi marë, po s'kemi pas përgjegje. E kam dokumente, se ju referoma dokumente. Një hapë shumë i rëndësishëm është se zyra e administratës dhe finansave, në në leqen time, me modesti të e kemi draftu një dokument dhe kemi aprobu për komunikimin ndër institucional. Unë kam gjithë drejtor të ju sirë me detra prej një zyre një zyre, prej një zyre një zyre. Do shta për dike në shkune e vove, po besoni që ka zgjedh atë problemin kryesor të komunikimit shkollave me komunën. Nuk ka nevojë dikush në komunë me rrugë me lujtë një rëllë se qëfar kush është, po ka obligim një akry shërbimin shkollës si pas dokumentacioneve dhe kërkesat e që i ka. Kështu që edhe kjo sferë është regulur. Te, jo, ka egzistu se përmbaru s'ka marrë pare për i shkolla, një dhe gjithë. Po të jemi të jelë heqë arsimore që po të janë kanë qenë zhveshur prej çdo kompetencë sepse vidja direkte prej kuriri e se cili ka qenë drejtori arsimit po jo hierarkia institucionale. Sa i përket drejtoresë shësë gjimnaze. Për fat, keq, të prëntën prej media dhe ne kemi kuptu për daleve, ndërsa dokumenti ka orë më bonë. Në shqyrtim të asaj ati dokumenti që Këshilli i Pavarur Ndiqës e ka trajtu që është që në ankesës të një pade në konkursin zgjedhor kur është gjithë drejtoresha Zyvejde Gogoli Latifi, drejtoreshe gjimnaze. Me dhe i të themë, në atë mandat, po edhe një mandat më herë, të gjithë drejtorët që janë zgjedhë, kisha me thonë pa procedura, janë zgjedhë pa plësimu një këtë kriteri të trajnimit për udhëheqje arsimore. Hynë një rogë drejtorëve, Pishi Gojë, s'ka pas, Ismail Qemajdi s'ka pas, Abdulla Sharbani s'ka pas, të gjithë. Dhe, jo, e drejt është ka ofertus një atë, kush do më zhvillu profesionalisht, i se ku të komunën, shka zhvillohet, s'ka nevoj me ty, as me jetë në mundësin. Dhe, interesant, Ankesa ka shku, se njerë se në ankuat edhe të tjera shkolla, po, Ankesa ka orë dhere në të nivel dhe për të gjimnazi. Ne, gjerë pas dite, kemi pranu dokumentin, nuk patëm kohë, sot nëse do ta analizojmë dhe do të kemi e kemi një qëndrë. Jo, jo, është përqito, përqito, përqito. Dretoresh, deshta vyru për një pytje. Që kjo vendet që ka orë nga qenë, a du t'i dedikuat komisionit të vetë ka pranu, apo të kërës? Kryetarit ju ka drejtu, se është e në shku kontratë. Si është e moshme të bëllët, po të krejtë të tyre drejtorëve, ku drejtore isha unë e di që kom bitë 24 kredit, që ato dhe një kërkohë, edhe në kërkohë në realitet, shë në moshme vetëm për një drejtore ishë ka gjithë ato të rritë, rëmë rëmë një shku. Po edhe unë një pjës juve. A një një dhe unë një pjës juve. Neve, jo neve ju, se na gjithë shka ka që në vejku. Qime një publikse? Oshtë Ismet Bejkaj, cili tri herë nga jo dhe s'ka shku për më shqyrtu këtë problem. A dhe ka mund që shka në rejku, shka në pytje të jashtë. Po edhe unë për ju për shka shku pytje. Jo, është për di jo në shka. Një organ i shtetit, Këshilli i Pavarur në Bikqyrës, i shërbimi civil, ka sjell një dokument që ka konstatu se brenda 15 ditësh duhet të shkarkohet drejtoresha për shkak të procedurave jo ligjore. Ne kemi ndjesin gjithashtu për punën edhe aktivitetin edhe drejtoreshës, po veprimet do t'jenë ligjore. Prandaj, të gjitha aktivitetet për vetë 6 mujori, i kam fokusu në të dy objektiva, që vendosja e dishmëris që si pas analizave që unë i kam bërë, me ndoj se deri në janar të 2023-ës do të arrive, në masën e lakmueshme ku
nuk të ketë mundësi asnjë inspektor i punës, të cilit ligji për zyrtar publik ja ka marrë të drejtën u marrë të sene. Po asnjë person tjetër nuk do të ketë mundësi ta trajtojë çështjet dhe problemet ligjore në arsim, sepse do të vendosen deri në janor të vitit. Po ju them, në ka shumë punë që janë bërë. Po që ndoshta në raport që unë e vlerësoj, raport shumë profesional, korrekt, nuk i ka gjerma të mboja, i ka me standarde, ta im si gjuramën 12, që se një autu 5 dhe pasi shumë dhe gjerma. Po, është një raport profesional dhe shumë standard, për atë që farë kemi bo brenda të në 6 minute. Besoni, unë ju kërkoj në di, që shumë në lego, armen, bego, shvëgjimin e omis sotës edhe pishinës për nëzës unë ju dos, dhe në në një mani të bashkëpunoj se e di që vëneti politik edhe profesional i të gjithë dhe është që të vendosin standart. Edhe Mitrovica e di nga me sigur se do të vendos standart edhe me juve në asamblejnë komunale edhe me ekzekutive. Gjithmonë jam e gatshme për rritjen e përfshirjes fëmijëve në edukimin e hershëm, sepse është standard botëror, familjet sot janë shumë të avancuame, fëmia nuk kanë nevojë të transporti mësuesve më të lartë, vinë me shumë shtatësi, prandaj kemi nisu edhe kemi nda dy parcela, njëra sot është diskutu në ministri, ka shku zyrtar për qerdën e re, ku do të rritet përfshirja e fëmijëve në edukimin e hershëm, që e janë shqipoj të afru, që është afru në ndonë në të ju, është afru me u përfundu, dhe gradualisht do të përfshirë të gjithë një padalim dhe zbarimit, ose padalim a i punar një prind, ose jo, në edukimin e hershëm, se është ashtu si që kemi po në zonja i një të. Por testin e arishmëris, testin PISA, testin TIMSS, kemi fatë që jemi antarë të këtyre testimeve ndërkombëtare, rezultatet ende nuk janë publiku, dhe në momentin e parë që ne do t'i kemi rezultatet, do t'i sjellim me ju një aftu, se ku janë pikat e forta si sistem, ku janë pikat e dobta në shkolla të arsimit. Krejtë në fund, nëse nuk e kanë zgjatë për të njëtje, inkurajoni të rinjë e mikrovizës që të shkojë në studime në shkenca teknike, në shkenca dëmësore dhe në shkenca të natyres. Mitrovicës i mungojnë profesor e matematikës, i mungojnë profesor të fizikës, i mungojnë profesor të kimisë, por nuk i mungojnë juristat, nuk i mungojnë ekonomistat, nuk i mungojnë disa profile që reagisht, ose gjuhtarë, janë 57 që presin punë, si kur ti punësoj 5 gjuhtarë qdo vetë, nga duhen 10 vjetë një punësu, pa e prit gjeneratat e reja që dalë në të kvalifikim. Prandej, ose një përmjer, e tjere tjere. Kështu që mos në kurseni, ju këtoj tjeni ofër nesh, mos kazitoni me artë të zhyret për qëfar dhe pykje, për qëfar dhe interesi që keni, jeni këtu për me qenë bashkëpunus edhe me i orientu për kesat e asamblesës dhe grupeve politike të kuvendit. Zonja kryesuse, në falënderës për kohën, që është e kam zonë, falënderës. Falënderët, drejtoresh. A më do kërëja? Ok, orna. Tash, kë pritim e shtatës, fillon kjo me dome re e funksionimit në kuvendin e Mitrovicës. A në kohë kjo konkursi nuk është që është pikës bolin tash. Procedurat e konkursit në është gjithë prej vitit edhe matë atara 2007 e gëndej. Të me thonë, pëse nuk është vëllu, konkursi i vitit kalu dhe pasuar që saj e diskutu. Po në kohë sekt me zhvillimin e këti konkursit, tash e kena vëllu ku i nuk dhe. Po, 62 rapse që shtarë. Dhe të është në sigurit e këstojnë, du të pagu, sigurit se du të pagu, sepse të kështë kanë zua të nëzatë. Ato mjete, ato mjete nuk kanë shku, në kështë përdore, mësë të folit pjallë matronë datë.
Në tokë, po shku për një stafë i cili ka su mi të dhe nuk kalon rrugve. Po bo përgjera që po, ju po thoni këtë bisedu me ata drejtora. Po në anën tjetër edhe ju po thoni që me drejtorat e shkollës keni vendos edhe ju njëftu, edhe ju në shkollësa, le të temi kriterit, bazuar kriterit e juja personale, private, i keni njëftu, i keni thonë që sa kemë në kohë orë shtetë, për që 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 Po rregull të programon është vendim individual. Ata e kanë marrë vendim. Kur është individual. Është çdo lloj kategori asnjë. Po është një prezente. Po, edhe unë e vërtetova për këtë konkursin e shkollave të tjera që kanë qenë parë i PU-së, se nuk kanë qenë keni vënë mbaj sa po të provojnë. Edhe për çfarë është ndërë zotë remoj rrota të dal. Jo, veç se si janë procedurat e rregullimit të skandalit. Nuk janë njëta 2007, se është ja të ka funksion. Jo, kurs, jo, jo. Institucioni konkursit ka ekzistuar, ekziston edhe sot, po procedurat kanë ndryshuar dhe janë shumë më komplekse edhe më komplikuara. Dhe çështja pagesës, ky është ndërës për bugjetin e komunës Mitrovicës, i cilë mund vjen tarë. Njështë e ka një kontrolë punës, edhe ka një mojtë kohët e mësimi. Problemi është, qështë e kanë fitu kontrolën e punës, i s'po himë në nëtorë. Po ti nuk mund i fut sistemin e kohërën. Të është problemi. Ti qoj ata gjithë ditë në listën e tyne, sëqaroj, spjegoj, që ata kanë punu, i kanë mojtë kohët e mësimi. Po nëse se ka fitu kontrolën, përmes konkursit edhe përmes procedurave është e pamundshme me shti në sistemin e pagave, se nuk ta lejon. Në kaluarën ka ekzistuar një kontroll paper, sot nuk ka. Unë po di as o mirë, as është keq, po është ndryshim ligjor. Do të thotë, ky është një risk që ata mundën me fitu, unë s'po paradykoj, mundën me fitu të drejtë këtyre në procedurë ligjore që përmes vendimeve edhe me rritë kostat për komunën e Mitrovicës, si rezultat i procedurave përmbarimore edhe që kryhen përmes proceseve legale. Do të thënë, kjo është ndryshim. Sa i përket të plotësimi, ligji punës për shtetëror, lejon deri në një normë caktuar punë shtesë. Thot, 40 orë një javë në muaj, punësh me pagu punë jashtë orarit apo punë shtesë. Prandaj, mëna infrastrukturës legale, mund shme të lu zilje e cila mundësën me të funksionu. Realisht, realisht, po për të përthu pak më ndryshe. Realisht, po që ti vendos dhe s'ka me quve? Jo, s'vendos. S'vendos se s'mund shme qu me jetë fizik, asimtore matematikës. Vendos me i dhonë mundësi asimtore fizikës, o shtes në lëndën e fizikës me anë infrastrukturës ligjore. Dhe unë uroj edhe besoj, kjo nuk është vetëm për komunën e Mitrovicës, po të qartësohet përmes akteve në ligjore. Dhe procedura e rekrutimit, sidomos në fushën e arsimit të adresohet. Në rast se dikush e shën punën, në rast se dikush ka pension, runa zot vdes, se do këndo, është procedurë që gjatë të i përshëmë. 21 ditë rëndë publikim, hapët konkursi, aplikimi, intervistat, shkën në gjysmë vjetorë. Prandaj, jam i vendishëm për vështërsi, nuk jemi këtu me thonë as me në morë me qështje që s'jam produktive dhe s'jam dëmbishme, po jemi këtu për me i adresu problemet edhe me bëzë zhjet ma të mirë moshme reale edhe praktike për të në fusha. Po unë menaj që të arsimi absolut nuk shok të dalim pozitë o pozitë sepse shok si qëllim që gjithë e kemë për me përmisu. Me përmisu, mena mosive reale cëla të kemë si komu. Pandere, kredarë, unë në e zonë në e përmisu. Pandere, në shusë. Unë nuk e mura asë në në pozitë. Asë pëse nuk është dërgu ajo lisi këna lytë në konkluzion të këpërfës, edhe asë nuk e mora përgjigjen
a është dënu, a s'është dënu drejtërisht. Dhe pyetja tjetër në këtë rast, edhe pyetja tjetër në këtë rast, ja e kam kompletit me ndëgju sot, bilun e nërë në kutë së të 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 A jenë zbatu krejt uzimi administrativ në qëtë konkurs. Po ju bëjmë pyetje në kështë. Unë më kështë prendë vedhe në qëtë shkollës, fillore pas dhe i grejtësivët në Shqipëri. Ju e dini që dikush dhëtë me konë prej këshillit shkollës. Në konkurs. Ja, ju butëm. Kërë të më këtë, me pletë përgjësi. Okej. Okay. Në përgjigjës, mas ne debatojmë hira të gjera. Masë po të një jo, po që në rëndin jo, në po që në rëndin atë që e bje, dhe që është është. Në përgjigjën e, a jenë zbatu, apo betë me këni zgjellë frikon të shkullës, prej drejtërisë të arsimit të cilë një këni bashkë. Nuk po thamë në qashtë e përgjigjë. Se dikush i shkullës në asim, në konkursin për pranimin e apyre mësusëve stopin, përse për. Dikush dhëtë me konë prezent. Të dhe i vejlin në shkollës të mesë fëtërë, të të në kjo vërë, fillu vërë. Komisionet kanë qenë profesional dhe nuk përcaktohet, atë në qenë i një shkollës, po i një nivelli. A është i përdi të qesi? I dhëtë me konë i këshillit shkollës dikush prezent. Për drejta shkollë, po? Për mësës të dhe mësusën. Jo dhe për mësës dhe për mësusën. Ok, të diskutujmë hera tjera prapë ta. A mos të dy pyetje tjera më përgjigjesh? Po që e unë e përdu, sotë e mështë e përdu zhu, që të kam përdu me, grej, e sa Përsa në unë është më më orë, së të që në reta. Drejtëresë që lëzdoj të ashtë atjerë që të lypin, dhe që ka mi atërëzu që të tërë. Debate pëndohet për shtjelë. Debate për shtjelë. Ta shumë e nuk të përshë këtë njëtën për që të lypin për ku gjë. Po përë të teja ligjët, teja kohës, dhe inspektora ishin tash për, ishin si u të bama ka bachë mëndë. Po ju për tuta, po ju të regoj drejt, që që s'po flas më në një. O na, të da. Besoj që e zotë më zivu ka edhe në fort mirë të zëmimin e papajsis. Qka në kuptëm të zëmimin e papajsis? Nuk mundesh me shpallë dikar, fajtor, fave, ndim, për ndimtar, por me strejtë. Në me po politikë, bojmë sa dojmë. Po, kur flasëm për qeshtje profesionale, vendimi i formës përfundimtare, i formës prerë, kur t'i kalën gjithë të shkallët e gjithbatave, a e zëtë. Unë për vetë nuk e lejë vetë, me të diku je fajtor, fatë e ndemë përfundimtare. Jo, të kujtoj e denua se denu. Portale e këna po. Për gjimë në portale? Ta, është portale për parë. Apo flosëm politikisht, apo flosëm... Jo se me me shkutu u të heshë. Edhe partijeshe e për vetë. O, edhe partijeshe po e thamë. A, ju të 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 Je jurist me profesion, edhe vlerësoj si jurist, po unë kam drejt një vlerësu jurist, asë unë jam ekonomist, po vlerësoj edhe e di
në fusha tjera, me që takë mëj me shuka pak vetën, edhe me bone devjen politik. Po në fushën e financave, mëj me interpretu më nëshë e nësë është rritë ekonomike 4.6, me thore 5%, po nuk e të kalaj ato. Në fushën juridike, pres, besoj, besoj fort, që çdo herë ku ka mundësi me pas në një shmongje dhe shka, me në korrektu dhe me në regullu. Seriozisht e pres, a me thonë një kujna, jetë dënu, atë kanë dënu, jo, atë kanë dënu, atë kanë dënu, se dhe me thonë me i kontekst, në përdojnë të shka, edhe, atë kanë dënu, edhe, a jetë dënu, po të shka të shka. Une, një ditë, e presëm vendimin përfundimtar. Vendimin përfundimtar, dhe kësa që vore dhe. Jo, dhe të vore dhe. Vendimin përfundimtar, edhe çështjen procedurë. A e ka të shumë në më panu, në më të Përgjigje të vakëve tore. Po vazhdojnë edhe pikën e raportit për shëndetësi, raportit për gjendjen shëndetësi, kështu që kretje në ljohë, po nëse po të kërë të qka të i përket raportit gjendjen shëndetësi, jenë atë hapër. Pyte përgjigje. Jo, e të sheka për shëndetësi, të shka pas ka sotë, për e lëmë 5 minuta. 2 minuta, 2 minuta. Ne, të mderi 7 të sotë. Por në të sek. Me qënë se sështë asë kush para mi e që për toj pionën, atër e u të i gjatë si seancë. E kemi shtirë pak se diskutim edhe me drejtorin për këtë raport, bi gjanë në shëndetësi. Soj, përket aspekti që është drejtori e ka marrë me përpilu këtë raport dhe do të bëgjaj në shëtëtësi, është krejt në regull. Nuk kam kërë që këndër, mirë po nesi asamblejës. Kërë raport nuk është mjafti detajuar me ato të të qka neve na intereson konkretisht. Raporti është, soj, përket aspekti dhe njerë po të në që është drejtori e ka punu, është krejt në regull, mirë po. Nuk janë cekne as subvencionet që i përmë të drejtorisë për shëndetësi. So kanë qenë kërkesat, so janë apërbu, so janë refuzu, njëkësisht raporti për kërkesat e shqetarve që kanë qenë të infektuar me COVID, nuk janë përshimur anë këtë raport, është shumë i përgjithsuar, qka pak a shumë mujta me vrejtu në këtë raport, është që në se cilin sektor i për ato shërbime, më pas kujdesit parsor, mirë po kërkon s'kof, asë form tabelare, asë një numër, ku cekët se sa kanë qenë, sa këtë shërbimet e dhona për shalë për një periud kohore. Thot që pas funizimit me material shpenzus në sektorin e shëndetit oral, nuk kemi raport sa këtë sa qytetar kanë mua shërbim në atë sektor, një kësisht të që është funksionalizuar ordinacja stomatologjike për fëmi, që faktikisht ajo ordinacja ka qenë e funksionalizuar shumë maherët, për herë parë, bile ka qenë edhe kërkese kuvendit komunal, ajo që të funksionalizuar edhe ne me njerë si ekzekutiv, e kemi pas marë për bazë. Nuk ka numër të kontratave të nëshkruara me operatorët ekonomik, nuk ka numër të sakt o apo të përafërt edhe të shërbimeve të dhëna ndaj qytetarëve në asë një prej këtyre sektoreve. Qka vlenë me theksuar që në fillim të raportit të se gjendja me përvejt dhe të të rasit kanë filluar të bimë një përdrejtër, kjo raport është i bo pak ma herën, na vetim që gjithë të vetë institut të rajonal i shëndetit publik, një përdej institut të kontuar i shëndetit publik, po kanë të tirje
që të vaksinohemi sepse kam filluar rritja e rasteve. Një edhe e dyta e kam një pyetje, a është stafi në kujdesin urgjent? Në mandatin e kaluar na gjatë periudhës verës, ja faktikisht e kemi mundsuar e kemi shtu stafin në atë sektor, për shkak edhe numrit të madh të shqetarëve, mirë po e dim që edhe gjatë verës mundëm me pas edhe problemet të ndryshme, kështu që a është i mjaftueshëm vetëm një mjek kujdestar në kujdesin urgjent, apo e keni shtu stafin në atë sektor? Faleminderit. Faleminderit, po na profesoresh. Pash për me vendësëm, dhe më tonë pak këtë ditë, kaq që i dham shumë zjenë, dhe po më patë një cishë në fond të arritë me një përgjigje të manë të gote dhe profesionale. Kisha dojtë dëshirë me parashtu që të një tjera, pa mundësi, drejtoresha e mjedisit, drejturi kompetent, të këto ujra që janë të gjavinja, që nuk janë ujra mjetëse, me i se vendësu me të rendatile të kuq edhe të borë ose me ngjyra të ndryshme, në mënyrë që mos të, sepse qytetarët siç po e shihni aty nuk po mirëbëhen mirë, përdorojnë edhe ajo shumë të mira, kështu që kisha pas dëshirë me ndargu aty ujet me volume veje edhe me vendos të rendatile në mënyrë që ajo ka pjesë qytetit të jetë më relaksuese dhe më atraktive. Faleminderit. Faleminderit mësuese për marrjen që edhe pyetje për përgjigje bashkë banë pikën, sa të raporti shumë detajet na me pikë tre në ditës, po da vranojna. Unë në zëtëre më liga. Në veç një minutë, në rime më të gjatë dhe zdoa së në vitë e du. Unë e kuptoj për të që zdrejtorin, se për rime ka në simvanjës edhe në drejtori, edhe e mi kuptoj, mirë po, me tërtej prej për i zashtë amirësit, raporti për gjendit shëndetësi që këtë që është, nuk përëm që nuk pa përgjë, po nuk është asë raport pune, të juaj, dhe tani shumë po nuk është është raport për gjendje shëndetësi, sepse raport për gjendje shëndetësi sot i zhvyrit me tregua dhe sa kapacitetet që atë janë në dispozicion, që ke mund për shërbime dhe të tjera. Kështu që a vend mështë diskutojna në tërko, marë 2 mungive, 3 mungive, dhe shta mund të kompletuar të mund të formë ma seriosit në qka për këtë gjendje në shëndetësi, plus që ta shumë sot i dhlami që në nëna të rast, ta shprejtë në cvita të preja, e dishim e posë punë tjera, po, dohë në zemër kë raport për gjendje shëndetësi, nuk është raport për gjendje shëndetësi. Oshtë i raport për shkëshumës do shta periferik, po jo ajo të përsohet. Për bezë, e të kuptoj që është të svidu se njëherë, po, unë e asë do shta me marë fjallën, po ma 2-3 mune, 4 mune, për me e këshim prit një raport pak ma, po dhe një raport pak ma për të përgjendje shëndetësit, që të është një pështyva për të nërëndësi për qëtëtar, të ke fundit beshë të di qëtëtar, me qëfar kapacitete eksiston qëndër të cilat të jo të shëbime të komune, po ambulante dhe qëndër të klinike familjare, dhe që është kapaciteti jo. E di që ta është me asti konkursi, kime pasë edhe ma shumë, dhe me thonë, staf për mund i përmbush dhe tyra. Pa të dojse, pe amirit e po të... Po të e tërra... Falenderoj për trekutat. E kena diskutuar në komitet edhe jena të akordu që raporti arqë nga pak ma i detaju nga dhe ma i specifiku me drejtore. Po, nga drejta. Ju përshëndes gjithme, ndërruar kërëtor, ndërruar kërësuse. Kë e para nuk është raporti punës. Nuk është raporti punës, u raport i gjendjes në shëndetësi. Kone, jam mundu me përshkru gjendjen që pare është. Me paracit të metat, vështërsit, potencialet dhe mundësit që i ka ky sistem shëndetësori, kujdesit parësor shëndetësor, të cilin ne menaxhojmë si komunë, me dalë për e kësoj gjendje. Ta është gjendja në shëndetësi, nuk është e mirë përgjithsisht në Kosovë. Nuk është në nivelin që e dëshirojmë as të na. As të konë kërë të pëmonë dhe tyren, as të konë kërë është tashë.
E ku paraqit gjendjen qysh është reale në të gjithë sektorët e qendrës shërbësore të mjekësisë familjare. Në të gjitha ambulancat e qendrës së mjekësisë familjare edhe ambulancat e mjekësisë familjare. I kum parashtru edhe pengesat pse nuk mujme po vru shërbime shëndetësore. U përgja shqetësuse që shumë ambulanta, shumë qendra të mjekësisë familjare nuk ofruhet shërbime shëndetësore të kujdesit parësor, që njerëzit atje e kanë të drejtë kushtetuese, të drejtë elementare të njeriut, edhe nuk ofruhen që një kohë të gjatë, edhe para pandemisë. Unë e kum po, raporte ku pacienti fundit ne së lasë, për shembull, ka qenë vitin 2018, në 2018 nuk ka pas pandemi. Janë arsye shumë ta edhe jashta mundësive të këto mundës që kanë diku për mungesë të mjekëve, për arsye të specializimeve të planifikuara që i kanë shkuar mundësia që në cilë. Migrimi mjekëve, kalimi sektorin privat e kështu me rrëtë, mirë po nuk arsëtohet mos mërbojtja mirë e objekteve shëndetësore dhe mos investimet në ato objekteve shëndetësore. Kemë shumë objekte të ambulancave dhe qendra mjekësisë familjare jo funksionojnë. Edhe me pas mjekë, ne ambulantën planin nuk mundu me apru shërbime shëndetësore. Po ashtu edhe në Zabergjë edhe në disa, në Kaçanorë dhe disa të tjera. Po ashtu, pjesën e dytë të raportit, unë e kom paraqit pengesat kryesore që i kena pas, edhe masat që i kena marë. Nuk jam nëllë detale në formë tabelare, sepse nuk është raporti punës. Qoftë se isha ndalë për së të në sektarë, sa shërbime janë dhamë, sa janë dy jetë, sa kemë potencial, sa kemë aparatura, kërë raporti shtarë, ta zemë në pasë. One e kom dashtë me paraqit në mënyrë të përgjësune gjendjen qëfare është, potencialin që e kemë për me ndryshu, edhe masat që e kena marë për me ndryshu. Përveç pandemis, COVID-19 që une këmë paraqit, e tash kam fillu më rritë rastet të na në mënyrë të lekë edhe në Kosovë, për edhe në Mitrovicë. Aktualisht e kemë 12 raste aktive, mirë po në shtetet të tjera vrejhet një flokë si rritjes që të na mune këmë manifestu të ikonë ka mujë gosht, ka fundi për rikur, mujë gosht dhe si të mësë shtatorë. Ta shna urojmë që kjo me shku drejt fundit, musme ndodhë, po najra se gati, të ramon masat në kapacitetet që i kje, që mi përgjit që kësoj sfide. Për musme zhatë ma shumë, po nalëna të qështje specifike që u tha, natyra raportit të spjegova, u raport për gjendje që të ti, nuk është raportit fundës. Nëse jeni dakord, seancën e ardhshme e sjell raportin e punës dhe ta përgjigjemi. Nuk ka asnjë problem. Sa i përket asaj prej ku ka marrë, është e vërtetë që unë kam punu si mësimdhënës, e kam për ndërë që kam punu si mësimdhënës, kur dhe që përfundoj mandatin, kam u kthy pas 5 dite, a prapë nuk punu si mësimdhënës, mirë po unë kam përvojë 6 vjeçare edhe në punë që kemë të bërë. Përveç përbojave të tjera ne menajgjem në komisionin për komptar për rezistencim dhe rezistencim dhe stomatologëve në o dhe në stomatologëve të Kosovës, për ndryshe jam edhe bashkautori kodit gjërtarën të stomatologëve. Në prej të të vjetë në të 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 shërbimit specialistik të stomatologisë të mime, kur është e vërtej që në mandatin ku i gjërëve të një funksionalizu. Shumë i këtë një bërë, të shumë dhe të herë, e përshëndes edhe sërë. Mirë po, unë kur po mërë, specialistët e stomatologjisë të mive kanë qenë ku punun me Shqipëll, ku punun me Vaganit, punën e stomatologjisë e përgjëshme. Asa e më kërë për punën që mund të ku punun 6 vjetë, atë punën dhe të punun u shpunë e ndërume. Mirë po, unë dashtë mirë funksionalizu shërbimin specialistët të stomatologjisë të mive, si në nevoj emergjente, sepse shëndeti oral të mushat shkollore, të mushat edhe matë vukla, është shumë larë mesatoreve të vendeve në shtëve. Dhe më konë, ima asë aty ku duhet me konë, edhe është shumë shqetuse në
post të cilat kriterive, të cilat indekseve të organizatës votore të shëndetësisë dhe federatës ndërkombëtare dërkore. Tash aty i kemi 3 mjek specialist të stomatologjisë së klinike që kanë më punu ekskluzivisht me mosha prej 0 dhe 14 vjeç. I kemi furnizu të gjitha sektoret me material. Nuk po du tash me teksu atë fakt, po kur po marrë dhënë, në asnjë sektor s'ka pas material. Në asnjë sektor. U dosh procedura, u dosh kontrol nga ka qene në shtrune, po s'ka pas budget. Mirë po tash, ka qene në shtrune, ka qene në shtrune, kur unë po marrë. Po dhe të nuk po qështje që dokumentet janë aty, datat janë aty, i verifikojnë. Stafi për mjekinë, stafi në sektorin urgent, po, po më vri, në bas të në bujave, si pas raporteve që i kam, ende nuk ka fillu trendi i rritjes e rasteve, dhe nuk kam një raste me satare që janë. Përveç kësaj, pas pranimit të punëtorëve, pas përfundimit të procedurës e rekrutimit, do të pranohet edhe një mjek i përhershëm në sektorin e mjekimit urgjent, dhe qatë ditës do t'jen 2 mjek, shefja mjekimit urgjent do të punën për të ndërimin e parë, 4 mjek tjerë do të ndërohen si pas procedurës e rekrutimeve që i kanë, aktualisht janë vetëm 4, po kur pranohen edhe 10 mjek familjarë. Atëherë na e kena mundësi, edhe këtë e në prej pushimeve që momen nga beshtë janë, atëherë na e kena mundësi që përveç që i bojmë 5 mjek të vetët, e pas njerë e një dërgu në ndrimin e dy edhe një mjek dhe i për mjerë në shtetë, njërë që e më realizu shëllimi shëtëtësorë, ashtu që është qytëtore dhe me e të në dhe kanë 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 në Pytje përgjigje. Edhe që ka me shkrim, ndobet jenë të ndërëcu një të përshmë. Armin dhe ka një pytje. Por në Armin? Kam një kërkes për drejtorin e infrastrukturës, po këtë drejtori nuk të mëndë dhe kërëtbali kërkumës. Rruga Zhosh Blani, është gjatë 3 km. Është rrugë që i takën dy komunave, është komunës Zeçanit, pjesa Zhoxhës, dhe komunës Mitrovicës, pjesa Vllahisë. Me bërë diçka që është e mëshme, ose me ndoj marrëveshje tërkomunale, për shkak se kjera, se shembul, që u kry maherët rruga Rahu Politit, dhe një e këti modeli, dhe në në dy komunave, edhe, po, Politin është që një e pira vëllës për Politin. E rrugë më asfaltur është të rësisë këgjëll, të rësisë desantë për shakë se edhe dhe të frekuentuaj e pak ma shumë për i banorëve, dhe dhe shkotën dhe shumë një 7 km të stacion nga e Vllahi. Edhe tjetra është se ato është të fitë që e pak veselje, veselje zgje, që e pa jë dhe shpia të bukra dhe, një dhe të shkotë dhe dherja të rapet, që e dhe të jamon sa dhe në qasjen, po edhe... Nëse nuk ka ndonjë mundësi, nuk ka ndonjë dhe vështirësi, të ja të adresoj të Ministria Infrastrukturës edhe në ambjetet që të bojnë po, nëse në ambjetet që të bojnë anket pjesë dhe përmës deputetve të Mitrovicës, padalime, partive, apo të padalime partijake, deputetve të Mitrovicës të dhejbojnë. Kjo është e kërkesa ime, dhe të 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 të
Ona dhe të muja. Andes, këtëzën, për shtetë zashtë shumë, po një të përshmyti e shtë më mbjën që për që dhe të rëmdojt me shtërua. Dhe i dorit sen ka të përna kanë për të shumë në e të kanë. Rruga Ramadan Kilmende, prej të regut, dhe i të rrët dhe atje, dhe që ta posetat në sferikja dhe të kohënja të jashtë. Me në mundësi, me intervenu, se është dhe me thonë kohë e gjatë, bitë gjashtë mujë, kanë atë që jem jashtë. Fillimi grupave në qytet ka filluar, mbire përshëndesim, po ka hinë do pjesë që mund të djerë në pasore, ka qenë me mjesë, ka rezoluar të konçatëryve të vena që po po shkuje me kjerë për duhet mërë dojë për se është shumë e rëshkyshme në përbosa të të. Ato vesh ka pëllu përshëndesim dhe këmëre, të porku të kondi i ljojnave të desen. A i pakër në gjërduhë për 2 viteve. Në shkuë tash për në gjendje të njerëshme. Në më është ka frenë të tajtë, me le ura, kryrëse, me dojtë se me ato ljojnë e kondi ljojnë me gjithë s'ka. Tu ka qeni për qyrë për do punturve, masore së tjo, se di se një mujtë me sigurë për t'ishka, po është një gjendje shumë e mirë mëshme. Një dje rast, të dhe dojnë urbanizme, një dje vend, do bjekë shumë dje për atë, një do bjekë se veç që në gjenë shkatru të dajtë. E kësha nuk dhe i dojnë, bashkë në instruksion që doni me nëgjohet të shqojnë mundësin e rëmimet në bjekë. Të mund këtu qenë kytër që i ka da në shumë. Falenderit. Falenderit, zëtëri muja me qenë se drejtore nuk është të, të ja adresojmë pytjet edhe përgjigjet kemi marrë me shkrem. Atëherë, me kaq për përfundojmë seancën e sotit, pushime të këndshme, shihemi në seancën e kushtet. Thank you.